Mimrama të ndëruar shikues kudo që po na shikoni, një ngjarje pazakont, një fatkeqësi natyrore, një tërmet me magnitudë 6.4 të Richterit goditi sot Shqipërinë, lëkundje të ndjen në gjithë rajonin. Natyrisht lajmet e këqija ndodhen më pastaj, deri me tani sa po flasim, numri viktimave ka arritur në 22, midis tyre janë dhe 2 të rinj nga Kosova, nga Gjilani, përkatësisht Shemsedin dhe Isa Abazi. Tashmë viktima të konfirmuara, numri i të lënduarve nga ky tërmet me këtë magnitudë në kategorinë e tërmeteve të rrezikshme që llogaritet, jo katastrofale siç thonë specialistët, është mbi 600. Ishte Durrësi, ishte rajoni rreth i, ata që patën goditje më së shumti. Kemi ekipin ton atje, Artiana Matoshi, besoj se ajo ndodhet tani bashkarisht me ata qytetarë të shumë që janë në stadium të hapur, duke qëndruar në ambientet të hapura, në ambientet të improvizuara nga shqetësimet se tërmetet mund të përsëritet. Ishte një tërmet që Shqipëria u përball me pasoja, po them, fatale. Ishte ky tërmet që ishte pasojë një tërmeti dhe më përpara pati disa javë më përpara një tërmet, por që nuk e pati këtë shkallë të dëmit të ekspozuar tashmë dhe të raportuar. Regjia besoj më mban të informuar me transmitimin e drejt për drejt me Durrësin atje. Kur të është gati, besoj se mund të realizojmë këtë lidhje. Ndërkohë, unë mund të prezentoj panelin e sondëm për analizë të gjendjes seizmike që ndodhet jo vetëm Shqipëria, por edhe i gjithë rajoni, historiku i situatës seizmike, jo vetëm i Shqipërisë, po edhe i Kosovës dhe i gjithë rajonit. Me respekt, mirëmbrëma zoti Fidajim Sahiti nga Agjencia Gjeologjike e Kosovës. Mirëmbrëma. Shërbimi Gjeologjik i Kosovës, më falni. Shërbimi Gjeologjik i Kosovës. Faleminderit shumë. Alosh Beqiri, drejtori i parandalimit në Agjencinë e Menaxhimit Emergjent. Faleminderit shumë. Mirëmbrëma. Vijoj me psikologun Naim Telaku. Faleminderit shumë. Mirëmbrëma zoti Telaku. Mirëmbrëma. Përballë jush, arkitekti Valdet Osmani, i angazhuar aktivisht në shumë çështje që kanë të bëjnë me projektet publike. Faleminderit zoti Osmani. Faleminderit. Fillimisht do të ndjekim një kronik të përgatitur për mbledhjen nga kolegu Aslan Bajrami. E kemi tani transmitimin drejt për drejt, apo? Do të përpiqem të jem afër jush dhe për ta realizuar këtë komunikim të drejt për drejt me kolegen Artiana Matoshi, e cila ndodhet atje në Durrës. Në Durrës të Shqipërisë. Mirëmbrëma, Artian. Mirëmbrëma Ridvan, po në Kamermanin Darran Berisha, kemi qëndruar sot gjatë gjithë ditës këtu në Durrës dhe aktualisht jemi në stadionin e Durrësit, ku po qëndrojnë qindra qytetarë të cilët kanë mbetur jashtë, shumë prej tyre kanë mbetur pa shtëpi, por shumë prej tyre edhe friksohen të kthehen të flanë në shtëpitë e tyre pasi që lëkundje janë ndjerë sot gjatë gjithë ditës, edhe pse me magnitudë më të vogël. Do thotë edhe pse tashmë numri i viktimave ka shkuar rreth 22, edhe dëmet materiale në Durrës janë shumë të mëdha, gjithashtu edhe në zonat përreth. Ne pasi që jemi këtu me shumë qytetarë të ndryshëm, do të tentojmë të shohim se si po e përballojnë ata këtë natë, pasi që edhe është temperaturat janë goxha të ulta. Këtu po marrim batanie dhe ushqim, po ofrohen ndihma për të gjithë. Të shohim ne këtu kemi një zonjë, më falni, si po e përjetoni gjithë këtë tragjedi sot? Shifë ti të bëfteta, ja si është kalabollik, jemi të tramasur, jemi të shqetësuar pa mas. Nuk e di se ç'a të themi, nuk e di. A kemi humbur shtëpinë apo? Më kemi humbur shtëpinë, më kemi humbur njerëz. Na janë njerëzit tanë për rënoje, shtëpiat na janë prishure. Ja shif e shkruaj. Tu po fshateta. Zonjë, a keni ushqim të mjaftueshëm apo ju ndihmojmë këtu që të paktën ta shtyeni sonte këtë? Për ndihmën, faleminderit nga ana juve, nga ana vëllezërit tan kosovar, shumë faleminderit nga të gjitha. Ç'a them, kemi ushqime. Ç'a themi? Ç'a them se jemi? Faleminderit shumë.
Po, Ridvan? Artiana, vazhdo dhe të tjerë, po më intereson rrëfimet e njerëzve nga momenti që e kanë ndjetë tërmetin fatal. Me ata njerëz që e kanë përjetuar dhe ndoshta ato momente, ato minuta kritik të tërmetit. Po, tash po shojmë të marrim edhe ndonjë qytetar tjetër të shojmë se si e kanë përjetuar gjithë këtë. Këtu kemi edhe një zonjë tjetër. Zonjë, a mundesh me na tregu prej momentit kur ka fillu tërmeti, qysh e keni përjetu, qysh ka qenë krejtë ngjarja? Atëherë, që të themun, si që shikoni situatë, njerëzit janë tensionu, janë të trembur, sepse ishim për gjumësh, ishte ora diku 4 mëngjesit, asë 4 pa i qerek, diçka të... Erën e parë, por trënditja që na bëri që dinim 6, ishte një trënditje dhe me thënë që nuk arrinim të mbashim dhe bazamentin e trupit, kemi dalë si që kemi qenë ullërimat pa mas, na u shputën dhe dritat, unë ndodhesha në katin e 5, kur në atë moment sa po kalova prakun e shtëpis, thyeshin rëniste që ishin gjërat që binin nga shtëpia, ndëri vazo, një tmerr, me fëmijë të vogël, me 2 pleq, me tension, me vrap, ullërim, nuk e di më dridhesh trupi dhe akoma lëkundjet vazhdojnë. Akoma se kemi marrë veta. Po vazhdojnë lëkundje të vogla, a jeni qetësuar apo vazhdon shqetësimi? Akoma më tepër na ka hyrë paniku sepse kemi qenë mëngjes për jashtë, kam dalë mi bluzë me më të shkurtra sa me zi, me frikë kemi hyrë, me marrë një xhup. Edhe akoma lëkundjet janë, ndjejen sa herë të avash, sa herë të shpeshta, por që frikë është shumë frikë, nuk kemi siguri. Shtëpiat janë kriz, nuk kemi siguri po të futemi brenda sepse lëkundjet i kanë marrë. Ato nga moment edhe një lëkundje dun, rrëzon azin brenda. Artiana, Faleminderit shumë. Artiana, ke edhe një zoj ofërsoj, ndoshta ka diçka për të thënë, shihet në ndikimin e lotëve aty ofër asaj, të lutem aty? Po, tash po provojmë t'i marrim edhe të tjerët. Shiko rrëfimet ata që... Mirë mbrëma, mund t'na tregoni ju si e keni përjetuar gjithë këtë ngjarje, gjithë këtë tragjedi? Ç'të them? Në 3 pa i qerek i pari. Mlodha fëmijët, thash inshallah nuk ka më. Dhe nuk guxoja dilja jashtë me pleqëri. Kur ka rënë i dyti ishte tmerr. Të mbledhur në krevat, lampadari që tunde dhe mund t'na binte në çdo moment. Dhe unë që zguxoja televizje se a do binte dollapi, a që mund të binte. Vetëm ullërimat e fëmijëve që gjoja, mami për jashtë, mami. Tim shoqe kisha roje në një hotel ku dhe atje, sepse është në hyrje të Durrësit ku ka rënë muri rrethuesi kalas Durrësi. Që nuk di që të them. Kemi në 4 mëngjesit që kemi dalë këtu, të lebetitur. Kemi njerëz tek pa apartamentet që janë shem që i ka zënë për fund. Njëri lavdi Zotit ka arrit të dalë, është spital, tjetrën akoma. A është ndonjëri familjari juaje? Janë nga njerëzit e burrit. Është kushëria i parë i burrit. Zonjë, po sonte është temperaturat janë goxha të ulta, apo e keni ftoftë si ju si fëmijët edhe, a keni ushqime të mjaftueshme? Tash, na si edhe dhe ushqime na kanë sjellë me thënë drejtën, nuk mund të them që s'na kanë ndihmu. Sollën dhe ushqime, pastaj ky tmerr nuk po pyet më për ushqime. Ju më mirë se ne keni kalu, e dini që ishte ne kemi tërmetin, nuk keni kalu tjetër tmerr, kështu që duhet na kuptoni se harrohet ushqimi dhe gjithçka. Veç jetën themi. Tash, Ridvan, të marrim e kemi edhe një zonjë këtu të moshuar, të shohim mendimin e saj. Zonjë, si e keni përjetu? Përjetu, dhe më thonë gjendja shpirtënore se tërmet mos, ashtu. Mlodhen fëmijët shpejt me shpejtësi më të madhe, që mujtë me kap, dolemi nga shtëpia, edhe pasaj grumullum atje. Ke ajo, Tek stadiumi këtu ke stadiumi për para atje. Edhe kështu bashkari gjithmonë një mund njëri tjetrin, në dhënë dyshek, kështu batania. Me thonë këtë të realitetin nga dishmëri ka qenë gjithë tash. Inshallah Zoti bën mirë. Këto është kërësoja. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe ju. Artiana, unë po e shoh nga pamja drejt për drejt nga Durrësi, nga stadioni Durrësit se ndodhin në ambient të hapur.
A ka arritur shteti t'i akomodoj në tenda, me qenë se po flasmi për rënje të temperaturave tani? Po, Ridvan, janë disa tenda që janë vendosur, por jo të gjithë kanë pasur fatin të akomodohen në për tenda. Këtu mirë po pritet që më vonë të vinë edhe tenda të tjera. Gjithashtu edhe në Thuman, ku ka pasur gjithashtu dëme të mëdha, janë vendosur tashmë tenda ku qytetarët po qëndrojnë aty në mënyrë që të mos kthehen njerë për njerë në shtëpitë e tyre të dëmtuara. Ridvan, atëherë nëse nuk keni edhe ndonjë pyetje nga studio? Nga pamja shihet se njerëzit janë të traumatizuar natyrisht, që trauma është rezultati i kësaj fatkeqësie natyrore, shihen njerëz të hutuar, shihen njerëz ndoshta në kërkim dhe të afërmëve të tyre që mund të jenë viktima, pjesë e kësaj liste të viktimave në fakt të raportuar, dhe shihet një situatë vërtet kaotike. Kemi ekipet nga Kosova, policin dhe FSK-n që është nisur atje. Besoj se në një lidhje tjetër të drejt për drejt do ta kemi edhe FSK-n dhe policin në një transmetim gjatë këtij debati me juve. Por rrëfimet e njerëzve afjanë atje janë pak a shumë të ngjashme. Rrëfime se si kanë arritur t'i shpërtojnë ti tërmeti fatal qysh në orët e hershme të mëngjesit. Po, Ridvan, njerëzit ende janë të traumatizuar, si që thash, për shkak se gjatë gjithë ditës nuk janë dalur lëkundjet, për asnjë moment ko pas kohë ka pasur lëkundje të shumta, por me magnitudë më të ulët. Këtu ka njerëz që i kanë të afërmit e tyre në për spitale, sepse janë të lënduar, ka edhe prej atyre që tashmë kanë humbur njerëzit e tyre më të afër dhe shtëpitë e tyre, edhe si që përmendët, ne do të tentojmë që gjatë emisionit, përveç me FSK-n dhe policinë e Kosovës, të tentojmë të kemi edhe një intervistë me ambasadorin e Kosovës tu në Republikën e Shqipërisë, zotin Najit Hasani. Patjetër, jemi në përcjellje të drejt për drejt të secilit moment kritik që sot po e rëndon Shqipërinë. Kjo ngjarje, po them me pazakon, i solidarizim i pamos dhe i kosovarëve, i shqiptarëve të Kosovës, i qeverisë e cila ndohu sot minjer 500.000 euro. Kemi një mobilizim të organizuar të shoqërisë në përgjithësi, të partive dhe të komunitetit për të vënë ndihmë ndaj shqiptarëve të Shqipërisë në nevojat që ata kanë. Shihet dhe një rrëfim këtu, të lutem, ç'a thot ky? Po, Ridvan, po, tashmë kanë ardhur edhe disa ndihma tjera për njerëzit këtu, kanë ardhur veshmbathje, pra kemi veshjet më të trasha për njerëz që nuk kanë arritur që veshjet e tyre, rrobat e tyre t'i marrin nga shtëpit, dhe po i ndajnë këtu me njerëzit në nevojë. Artiona, ne do t'jemi në secilin moment për ta raportuar secilin situatë, për sa kohë që jemi në transmetim të drejt për drejt me emisionin Politik Debat, sonte natyrisht kushtuar pasojave të tërmetit fatal të Shqipërisë. Falenderoj për këtë transmetim të drejt për drejt juve me kamermanin Dardan Berisha, ndërkohë presim dhe lidhjen tjetër të drejt për drejt, po them, për ta realizuar me ju nga atje. Falenderoj shumë. Zoti Saiti, Zoti Telaku, po një ambient që prodhon traumë natyrisht në situatat jo të zakonta, njerëzit po filloj do të doja me juve për shkak të këtij momentumi, po them që ka prodhu traumë kolektive të gjithë ata që ndodhen në ambientet e hapura. Kemi pasur dhe tërmetin në Kosovë, cili ka qenë me magnitudë më të vogël, por që natyrisht shkakton ndjenjë të jo të zakonshme. Patjetër, do me thonë, vetë fjala traumë, në gjenealogjinë e saj në kupton plagë, në këtë rast kemi të bëjmë me një plagë shpirtërore nëse lojmë onash ato dëmtimet fizike të tjera. Mirë po mendoj që pas në situatat të tilla edhe populli në Shqipëri, do me thonë ata që në mas shumëti të prekur nga tërmeti, me që rast shfryzoj rastin për mi shprejke qardin time ma të sinqert edhe ngushëllimet ma të sinqerta për personat që kanë humbur jetën, për familjet e tyre. Do me thonë situatat të tilla kur njerëz të ballafaqohen me një fatkeqësi të këtij lloji që është kaq e papritur, atëherë organizmi përjeton një lloj gjendje shoku, e gjithë mendja, e gjithë psika, e gjithë organizmi i njerëzve. Do me thonë edhe kujtoj që kjo është faza në cilën po ndodhemi tash.
Do me thonë, nga jo që pom prej lidhjes së drejt për drejt, e pom që njerëzit janë konsiderueshëm të shokuar, që është diçka shumë e pritshme në aspektin psikologjik. Ky shokim ka që madh, do me thonë, njëkohësisht është dhe një lloj mobilizimi i vetë njerëzve, me qëllim për me mbjetu, me te kalu, do me thonë, soma mënyre ma efikase problemin, tërkaq kur flasim për traumën, kuptimin e plot psikologjik, do me thonë që mundet me pas pasoja ma vonë, ajo mundet, do me thonë, mu reflektu në ditët në vazhdim, nështë, ajo domosdoshmërisht i ka efektet e veta tash. Kjo gjendja e shoku, do me thonë, cilën e observum tash, edhe cila është shumë e lehtë me marrë me Shite dhe një falendrim edhe ndaj Kosovarëve, sepse Kosovarët ishin të kashëm qeveria Kosovës, mekanizmat e shtetit u vunë më njëherë në gatishmëri, trupat e parat FSK-s shkuan atje, policia Kosovës atje dhe infrastruktura tjetër përcjellëse e shtetit në funksion të ndihmës. Kjo ma merr mendja që dhe organizime tjera që janë rezultati mobilizimit të arsyeshëm të kosovarëve në ndihmë të nevojave të. Kjo ma merr mendja që është një kod, do me thonje, shumë të madhe në lehtësimin e përjetimit të tyre, për shkak se situatat të tilla të rënda, tragjeditë të tilla, cilat sidomos janë të paparashikueshme, të papritura, siç ka qenë ky lloj kësaj tragjedie natyrore, do me thonë, njeriu e humb njerëz në përgjithësi, do me thonë e humbin pak a shumë atë besimin në rrjedhën normale, racionale të jetës, për shkak se do me thonë është diçka shumë e papritur dhe pastaj çdo lloj solidarizimi në këto situata ka nevojë për komunikim dhe për lajme, jo për lajme të rreme, po për lajme që mund të jenë natyrisht objektive dhe që mund të jenë rezultati një raporti shtensinues me momentumin edhe shpirtëror që ndodh. Mendoj që sa më shumë që të ketë solidarizim, do me thonë, është në të mirën, do të ndihmoj shumë lehtësimin e procesit, veç një gjë që kisha dashur me thonë në këtë drejtim është që prej njerëzve që përjetojnë situata traumatike, sikur kjo të këtij llojit, fatmirësisht shumica njerëzve kanë forcat, kanë mundësinë me rimarrë veten. Do me thonë, mbi 70% e njerëzve që kalojnë për situata tilla, do me thonë, traumatike, tragjike, si kjo mbrëmshmja dhe sotshmja, kapaciteti organizmit të tyre mobilizohet dhe rimarrin, do me thonë, vetë-vetën. Një pjesë e tyre masnej, do me thonë, mund të ketë vështirësi të ndryshme cilat mund me vazhdu për një kohë. Falenderit, ishte kjo me shkak për shkak shqetësimit të njerëzve, kishim këtë transmetim të drejt për drejt pam, një shqetësim të përhapur kolektivisht të gjithë ata njerëz që ishin në zonë të hapur aty. Zoti Saidi, a keni pasur paralemrime se mund ndodhin diçka të tilla, lëkundët janë djerë, po them, dhe në Kosovë, në gjithë rajonin, magnituda 6.4 shkallë të Richterit, jo të Merkalit? Rajoni ka pas disa goditje të herë paseshme me një magnitudë më të vogël, dikun 3.2-3 në ditët Shqipëria dhe më javë më herët të godit edhe pas 3 mujve më herët, gjithashtu ka pas goditje, po këto goditje të herë pas hershme nuk paralemrojnë që do të ketë një dridhje të jashtëzakonisht të madhe, sikur kjo tani për mosave të caktuara tani që ndodhi. Pra, edhe në të kaluarën ishte një tërmet i fuqishëm me magnitudë, po kthehen anonin tjetër në bazë studime të fundit që kanë bërë deklarata nga shkencëtarët, si nga Greqia, ashtu edhe nga pjesa e Italisë, edhe pjesa e Shqipërisë. Nuk po du më lëshune informata që mund t'jenë rezultati spekulime në këto momente, për shkak se po më vinë informacionet të ndryshme se tërmete me magnitudë dhe shumë të fortë mund t'a godasin në rajonin, por që janë të pa verifikuara, nuk du të lëshome. Jo, ne po flasme vetëm në studime. Informacionet që keni? Jo, vetëm në studime po flasme, sepse studimet mund t'jenë të sakta, mund mos t'jenë të sakta. Por do të bazohemi. Por ne po flasme tash rrjeti seizmik i Kosovës, monitoron pjesën e tërmeteve të territorit të Republikës Kosovës, por njëkohësisht edhe rreth saj. Ne kemi lidhje shumë të mira me rrjetin seizmologjik të Shqipërisë, të Malit të Zi dhe të Maqedonisë. Ata shohin rrjetin seizmologjik tonin, ne i shohim rrjetin seizmologjik tyne. Njëkohësisht stacioni seizmike çka po ndodh brenda. Se si ekspozohet, po? Se si ekspozohet dhe sa është, sepse tërmeti është një gjë, nuk pyet kufirin. Ndodh tërmeti pranë kufirit mund ta godet edhe Kosovën, por njëkohësisht edhe Shqipërinë. Ose ndodh tërmeti në Kosovë mund ta prek edhe Shqipërinë edhe Kosovën, ose mbol në Zi ose rajonin. Prandaj është domosdoshme bashkëpunimi. Bashkëpunimi është rajonar. Shërbimi gjeologjik ose rrjeti seizmologjik i Kosovës është pjesë e rrjetit seizmologjik ndërkombëtar, EMSC-s.
Do të thotë ne në një formë qojmë informacione direkte në MSC, sepse rrjeti ndërkombëtar e regjistron stacionet tona. Stacionet tona tani për tani janë të gjitha në funksion për 6 pika ku i kemi në Kosovë, edhe marrë informacionin online në kohë reale. Qa thonë tash to informacione? Online. Dhe informacioni rrjeti seizmik t'jep tyje dridhet e tokës ku janë me magnitudë. Sa është epicendrën, hipocendrën, me koordinatat të caktuara. Ka pas lëkundje të caktuara, po gjithmonë lëkundjet e tilla ne i kemi gati thuja çdo herë, jo në një shkallë të caktuar sa është 3.2, po 1.2, 1.3, 2, zakonisht këto lëkundje janë. Sipas ligjit për shërbimin gjeologjik Kosovës, lëkundjet e tilla të vogla ne nuk i bëjmë për media. Lëkundjet e tilla që janë përmi 3.5 i bëjmë për media, sepse nuk ka nevojë të shkaktojmë panik për qytetarët e kështu me radhë. 3.5 me të tjerë ndihet edhe nga qytetarët edhe nga masa më e gjerë. Do thotë 3.5 e përpjet që ndodh. Ndërsa Tërmeti tanishëm që ka qenë, ajo është jashtëzakonisht është serioz, ajo po shifet veç me viktima. Kemi 22 viktima, numri viktima fatkeqësisht mund të rritet, numri të lëndurve, po ashtu mund të rritet, dhe kemi edhe 2 kosovarë. Diametri i lëkundjeve ka qenë dikun rreth 400 km. 400 km? 400 km ka qenë nga rrezja e lëkundjes. Do thotë ka përfshirë një territor jashtëzakonisht të gjerë. Përveç Shqipërinë, Malin e Zi, Kosovën, thuja se edhe një pjesë edhe të Italisë që është në dëgju. Tërmeti dikun është ndije jashtëzakonisht i madh. Pra, kemi një tërmet, si që përmendëm e herët, që është i rrezikshëm, por nuk mund të quhet katastrofal, por tash duhet të kthehemi nga mbrojtja nga tërmetet. Pjesën e tjetër të emisionit. Vijoj me juve, zoti Beqiri, me qenë se jeni në drejtorinë e paranalimit të Agjencisë Menaxhimit të emergjencave të shtetit. Si mund ta përkthejmë këto në kontekstin kosovar, po them, sepse ato çfarë e ke në fqin, mund ta kesh edhe Kosova është pak a shumë thuajse zonë që është ekspozuar ndaj shqetësimeve seizmike, apo? Shqetësime ose ngjarje seizmike, më mirë të quajmë. Në rregull. Kjo neve na bën me dije se fatkeqësitë, sikur që janë tërmetet, janë fatkeqësitë pa paralajmëruara. Nuk e dim s'ku do ndodh, dhe ato ndodhen në çdo kohë, në çdo vend, në çdo shtet që përfshin më tepër se një rajon. Ashtu është. Edhe kur thebe në çdo kohë, fatkeqësisht në këtë rast pa të humbjet njerëzve, kemi të lënduar, kemi humbjet pronës, për neve është fatkeqësi. Para një feste të 28 nëntorit, edhe kështu do të thotë neve projektojmë kjo çështje si çështje jashtëzakonisht. U godet Shqipëria dhe disa javë ose para 3 muaj që ishte një goditje tjetër që besoj, në fakt gjithë këto javë kanë prodhuar lajme për shqetësime seizmike, për ekspozim ndaj kësaj. Problemi është se kur ndodh në tërmet thamë është i paparalajmëruar. Shkenca nuk ka arritur me jo, nuk ditë fuqia tina. Nuk ditë çka do të përmbledh, se përposhtë ku do të godet, ku do të jetë epiqendra e tina. 400 kilometra ka arritur ky tërmet sipas të ketë përbosat e rrezja e efektit. Andaj cilat janë detyrat e institucionit, cilat janë detyrat e qytetarëve, në këtë aspekt mund të themi se çka duhet për të parandaluar. Parandaluar tërmeti nuk parandalohet, pa mund të ndërmarrë mosa për të zvogluar dëmet nga tërmetet. Fatkeqësi natyrore do thotë mund të ndërmarrim. Po cilë kishë me qenë për shembull ai më efikas, mos atë kishë mundë të ndërmarrë. Do thotë e para është informimi i komunitetit, popullatës, se mund ndodh diçka. Ne gjithmonë duhet të jemi të përgatitur për këtë. Do të bëhet edukimi i popullatës. Kur kemi të tërmetet, do thotë duhet të bëjmë menaxhimin e tokave, të përforcojmë ose të forcojmë kodet e ndërtimit. Edhe për fatkeqësitë ndryshme do thotë duhet mendojmë se si të sigurojmë neve pronën tonë. Këto janë ato elementet që duhet neve gjithmonë të kemi parasysh. Por, duhet bërë edhe vlerësimin e rrezikut. Duhet të njohim rrezikun, duhet të kuptojmë rrezikun me të gjitha dimensionet e tina. Këtë rast tërmetet, ne dim tërmeti kur ndodh përfshin një sipërfaqe më të madhe të rajonit.
pasojat i dim, janë rënuese. Dy lloje tërmetësh, vertikale dhe horizontale këto, një shkenca, apo? Pasojat i dim dhe sa mund të jetë, janë domet në pronë, domet në jetë njerëzve, materiale ambientale kështu me radhë. A jeni kontaktuar sot nga qeveria jo për të mobilizuar ose për të ndërmarrë veprime që janë rezultati i konsumit protokollit të... Do të thotë ne informatë të para i kemi pas prej drejtorisë të emergjencës nga Shqipëria, që në mëngjes kemi parë informatë të parë se ka pasur tërmet, do të thotë ajo që është oficiale, edhe mosat që duhet ndërmarrë edhe ka kërkuar ndihmë nga ne. Njëkohësisht kemi pasur edhe komunikim të efektiv me Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe qeverinë. Kështu që në këtë aspekt ekzistojnë disa protokolle se si i ofrohet ndihma vendit të goditur. Institucionet e Kosovës do të thotë janë në një farë formë të detruar të përmbajnë këto protokolle ligjeve në fuqi dhe akteve në ligjore. Fatkeqësisht mund të them se të gjitha institucionet nuk kanë vepruar në harmoni me ligjet dhe protokollet të cilat duhet të respektuar. Kush nuk veproi? Po realisht Agencioni i Menaxhimit të Emergjencave është njësi koordinuese për të gjitha fatkeqësitë e trua dhe fatkeqësitë e tjera. Në nivel vendi. Andaj kush nuk reagoi? Problemi është kështu do ta shtjellojmë se është pasi është njësi koordinuese në nivel vendi, atëherë të gjitha veprimet të cilat mirën për dërgim të forcave si në vend, si jashtë vendit, agencioni duhet të jetë njoftuar. Po normalisht ato dërgime, ajo ndihmë që i ofrohet vendit në këtë rast Shqipërisë, do të thotë aprovohet nga qeveria. Janë ligjet dhe akte të tjera në ligjore të cilat rregullojnë këtë çështje. Kështu që si agencion, edhe neve kemi përgatitur ekipet, kemi dërguar ekipin, po gjithmonë në bazë të kërkesës vendit Nikoqir. Natyrisht, po. Do thotë vendi Nikoqir në këtë rast njofton vendin nga i cili kërkon ndihmë, ku është lokacioni, ku është pritja, ku është akomodimi, cilat do të jetë veprimi, cilat do të jenë forcat, për cilat forca ka nevojë e kështu me radhë. Nëse neve i kthehemi, vetëm kush nuk reagoi se ma bënem kurreshtar tash, kush nuk ishte në nivel detyre të shtetit? Nuk po them që nuk ishte në nivel detyre të shtetit, po them nuk janë respektuar. Kush nuk e kreu punën? E para ka shku FSK-ja, që do të thotë, unë nuk po them që nuk ka shku pa dijen e organeve kompetente për ofrimin e ndihmës vendit fshin Shqipërisë rast. Megjithatë, ekzistojnë protokolle se si bëhet dërgimi ose dhënia e ndihmës në vendin Nikoqir. Dihet kush e prit e kështu me radhë. Ne s'ki pas të informacion. Megjithatë, puna tjetër që është, edhe në bazë ligjeve në fuqi, në këtë rast, FSK-ja është forca sekundare e cila reagon në rastet emergjente. Nuk po them se është e përgatitur, absolutikisht është forca më e përgatitur në Kosovë për reagim, sidomos për kërkesë shpëtim. Cilat janë 3 detyra që i bët nga mëngjesi deri në mbrëmje ju, si agjencen? Neve kemi mas parë kemi marrë lajmin. Po. Kemi studiuar. Jeni ftuar nga informatën. Po. Kemi lidhur stafin, kemi informuar në ministrinë, edhe normalisht shkoni via hierarkike, kemi përgatitur njësitë tona dhe kemi komunikuar me të gjitha njësitë relevante të cilat mund të reagojnë në rastet emergjente. Ishte 3 lloje, unë i thash 2 lloje tërmete, vertikal dhe horizontal. Tërmetet janë 3 lloje. Po. Tërmetet janë tërmetet tektonike, po, tërmetet denodive dhe vulkanike. Tërmetet vulkanike dhe denodive janë të shembjes, janë më të vogla ose nuk paraqesin rrezik shumë të madh, ose vulkanike, që quhen ndryshe në momentin kush për tani vulkan. Është fjalë në Kosovë nuk ekzistojnë. Ndërsa tërmetet tektonike janë këto tërmetet që ndodhen që janë tani që kanë ndodhur në Shqipëri. Sa përket informacionit desha të lidhur me zotin, në momentin që kanë ndodhur tërmetet në Shqipëri e kemi ndiejën në Kosovë. Automatikisht unë personalisht, si kryeshef i shërbimit gjeologjik të Kosovës, si përgjegjësia imja, kam kontaktuar direkt me përgjegjësin kryesor të rrjetit seizmik të Kosovës, zotin Shëmsi Mustafa. Në sa ora? Në ora 3:55 minuta. Të mëngjesit? Të mëngjesit. Momentin që ka ndodhur 3:54 minuta ka ndodhur tërmeti në Kosovë. 3:55 minuta, unë personalisht kam kontaktuar për dhënë informacionin sepse ne jemi të obliguar me ligj të informojmë qendrën e emergjencave së pari, Agjencionin e Emergjencave, FSK gjithashtu, sepse në bazë të magnitudës të cila ndodh tërmetin mund ta dimë edhe gjendjen se si është gjendja në terren.
do thonë energjia e cila është liruar nga Tërmeti, me epicentër, me koordinatë, sepse stacionet sismike tonat... Sa ishte 10 km larg Durrësit, apo? 10 km larg Durrësit. Stacionet tona sismike e përcaktojnë me koordinata vendin se ku ka ndodhur, epicentre, magnitudën. Infrastrukturën që keni, apo? Infrastrukturën që kemi. Në qoftë se ndodhë një tërmet po e zonë në Bullgari, ne mund të dimë edhe në Bullgari në çfarë koordinata ka ndodhur. Ndoshta magnituda mund të jetë një gabim i vogël, gjithë 0.1 shkallë apo 0.2 shkallë, por gabimi i një thuajse informata është thuajse e saktë. Mos flasim për territorin e Kosovës. Do thotë ne në momentin që kemi marrë informacionin, gjithashtu kemi dhënë edhe lajme për media, por nikosisht edhe kontakt drejt për drejt kemi qenë edhe me ministrin e zhvillimit ekonomik, zotin Luka. Pjesa jonë, në momentin që dhëmë informacionin të përfundon, pjesa e shërbimit gjeologjik, pjesa emergjente fillon tek agjenciuris, po du të ashtë ja që informatën është pjesa emergjencave që duhet ndërmerë me FSK, me policin, me gjitha tjerë sukurtanë që kanë vepru në... Sa përket protokolleve tjera, nuk do të shumë, sepse kolegu veç... Kemi zotin Beqiri këtu, po. Me gjithë respektin që foli për FSK-n dhe për gatitin e FSK-s, është në rënë në dytë reagimit, apo ishte kështu? Po, do të poza e parë, ciklit me emergjencave është parandalime, ajo që nënkupton ndërmorën e mosa parandaluse, para se të ndodhë. Po edhe kur ndodhë, dhe më thonë, janë 4 fazat e menaxhimit të emergjencave, të cilat janë të integruar njëra në tjetrën, dhe nuk e përjashton asnjë fazë tjetrën, do të thonë. Edhe kur kemi reagim, e para është parandalimi, e dyta është gatishmëria, e treta është reagimi, edhe faza e katërt është rrimkëmbja, do ka fatishësia. Në rregull. Regjia, besoj do të ishte mirë për sa kohë që jemi në transmetim live ta ndani ekranin dhe të transmetoni pamje tërkohën të pasojave të tërmetit fatal në Shqipëri, ndërkohë po vijoj bisedën me zotin Osmani pasi ta transmetoj mikronik të kolegu Aslan Bajrami, i cili ka bërë një përmbledhje të gjitha zhvillimeve të sotme në Shqipëri. Regjia është gati për ta transmituar kronikën e kolegu Aslan Bajrami. Tërmeti i mëngjesit të së martes me magnitud 6.3 shkallë të Richterit ka marrë 16 jetë njerëzish. Ka dyshime që ky numër mund të rritet. Ndërkohë vazhdojnë kërkimet për personat e mbërthyer në rënoja të ndërtesave të shembura në Durrës dhe në Thuman. Bashkë me forcat armatosura të Shqipërisë është bashkuar edhe kontingjenti prej 200 efektivash të ushtrisë, policisë dhe ekipeve të kërkim shpëtimit nga Republika e Kosovës. Numri të lëndurve shkon në më shumë se 1000 persona. Ata kanë marrë dhe vazhdojnë të marrin mjekim në spitalet të Tiranës dhe të Durrësit. Gjatë të martes janë regjistruar më shumë se 120 lëkundje të tokës, përkatësisht 6.3, 5.5, 5.1, 4.9, 4.1 e deri 2.9 dhe 2.2 shkallë të Richterit. Jam 3 vetë në katë parë. Kati 2 nuk ka, kati 3. Janë 4 vetë, burë e gru 2 djemë. Ne ishim mena, kina dalë mos i ka përfundur dhe jo, në ka falë zoti vetë. Se për ne, azi dole mi falë nërë se pa dritë, pa jo, ishte s'kisha zi jo. Nuk e ti se si këtë pështu. Unë për vete nuk kam që du mos në puna se jo, gjithë jetë, 20 vitë, të më këtoj ka pëslu. Jetë ke jetë shkatë, me fatë shumë bile. Që më shtoj burë e në vetë, ato tisha unë burë të ngellë që brena, një në dysh, për një shumë të fort që në dalë. Në hapësirat e hapura janë ngritur kampingje çadrash ku mendon të kalojnë këtë natë banorët e Tiranës dhe të Durrësit. Njerëzit janë në ankth, ata nuk e dinë se çfarë mund të sjellë nata e çfarë mund të sjellë nesërmja. Një vëmendje të veçantë nga ekipet e emergjencave civile po i kushtohet fëmijëve. Dyshohet se ka edhe 10 familje që vazhdojnë të jenë në ngërmadhat e shtëpive të shembura. Ekipet e kërkim shpëtimit dhe njerëz të thjesht po mundon të bëjnë të pamundurën në këtë gjendje më shumë se dramatike në cilën po kalon Shqipëria. Dëmet janë të pallogaritshme. Po punohet intensivisht që krahas kërkimit për të shpëtuar njerëzit në ngërmadha, nga ekipet specializuara po evidenton të gjitha dëmet që ka shkaktuar ky tërmet ndër më të fuqishmit në 40 vitet e fundit pas atij të Shkodrës në vitin 1979. Fuqia e vlerësuar nga operatorët tanë është 6.3 i shkallës së Richter. Tërsa përse për këtë densitetit a i vlerësohet e epicentër 8 deri 9 pallë. Është një tërmet që mund të themi që tërmet me një zgjatëshmëri të madhe. Tërmeti tash ishte me thellësi rreth 40 km, të cilat favorizon faktikisht minimimin e impakt të dëmeve. Se sa më të sekt jetë, aq më shumë dëme sjell. Se edhe varre sismike nga rruga që bën, fillon edhe ul shpejtësinë e saj. Si puna ti vrapozit thash që
kur ai bën metrat e fundit të 3000 metrash, nuk e ka më atë shpejtësi që kishte në fillim. Aktiviteti sismik tjetë duke u reduktuar, jo për numrin e ngjarjeve, por për fuqinë e shfaqjes se ngjarjet do ketë sipas goditjes, do të vazhdojnë edhe disa ditë tjera. Që nga tërmeti i 15 prillit 1979, që faktikisht ishte jashtë territorit tonë, por ka bërë dëme shumë mëdha edhe në territorin tonë, në me tërmeti i Shkodrës. Ky është tërmeti me magnitudo më të madhe, me fuqi më të madhe, që ka rënë këto 39 vjet e fundit. Ndërkohë vazhdon solidariteti me popullin shqiptar. Ndihma dhe ekipet specializuara tashmë kanë mbritur edhe nga Italia, Greqia, Mali, Maqedonia e Veriut, Turqia, sikundër që vijnë mbështetje solidariteti nga Mbretëria e Bashkuar, Gjermania, Franca dhe vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Shohim të nderuar shikues një kronik ishte gjatë ditës së realizuar, sepse numri viktima arriti në 22. Shpresoj të mos rritet ky numër i viktima, sikurse të mos rritet dhe numri i të lënduarve. Zoti Osmani, pam një arkitekturë të objekteve kryesisht kishte edhe pallate të reja së vonit të ndërtuara, por kryesisht ishin objekte të ndoshta të ndërtuar në periudhën e mëhershme. Po, zakonisht në për zona... Tërmeti dhe standardet inxhinierike të ndërtimit. Zakonisht në për zona seizmike, si që jemi ne, Kosova, Shqipëria dhe i gjithë Balkani, krijohen edhe standardet e ndërtimit dhe projektimit që do t'i përmbushin për çdo objekt. Zakonisht edhe bëhen kohë pas kohe edhe vlerësimi i objekteve, se sa mund t'a përballojnë ndonjë tërmet të tillë, të përmasat të tilla. Dihet se na jemi rajon, për shembull është Shkupi u godit. Ne do të 63-ën. Ne do të marrim këto parasysh në mënyrë që të bëjmë parandalimin, ne nuk mund ta parandalojmë tërmetin, po parandalimin. Sta dhe seizmologu atje nga Shqipëria, 79-ën ishte i fundit tërmetit që u ndje edhe pati pasojë edhe në Shqipëri. 39 vite më parë. 39 vite më parë, po. Pra ne do të parandalojmë fatkeqësitë që mund të na ndodhin nga tërmetet e tilla apo edhe nga vërshimet, dhe për të bërë këtë zakonisht hartohen edhe hartat seizmike, rajonale, regionale. Zotë Fidajeme ka një hartë, tani pas pak do ta prezantojmë, po vazhdo vijot lutem diskutimin për standardet ato që ndërtimit dhe planifikimit. Ndërtimit dhe planifikimit. Po, në Shqipëri, si që dijet, është paka shumë një situatë si në Kosovë, nuk është bërë planifikimi adekuat, nuk është bërë mbrojtje adekuata dhe standardet e projektimit për zonë seizmike, si që është edhe Durrësi. Pasi që Durrësi njihet se shpesh kohë pas kohë është atakuar nga tërmetet të ndryshme. Edhe si zonë seizmike, është dashur të ngrisin nivelin edhe të kërkojnë sa më shumë standardin e ndërtimit dhe projektimit dhe të largohen nga zonat ku mund të preken edhe të zvoglohet edhe etazhiteti apo etazhiteti i ndërtesav apo të bëhet përforcime apo për llogaritja që të përmbaj ose të në ndonjë tërmet të përmasat të tilla, për shembull si Japonia, që është gjatë gjithë kohës sulmuar, mirë po ata e kanë standardet e projektimit, të ndërtimit, të planifikimit, që çfarë do tërmeti që ta godet përballon. Pra tek ne nuk është bërë diçka e tillë, unë mendoj që është dashur të marrim mësim nga vendet e tjera, të cilat e kishim tërmetin e vitit 2002, 23 prillit që pati pasoja më tepër u ndje në Anamorav. Aty kam qenë i përfshim pas tërmetit për të bërë vlerësimin e dëmit dhe vlerësimin e objektet të cilat mundën me qenë të pabanuara. Njëta mund të bëhet edhe në Durrës, pasi që besoj që shumë ndërtesa jenë dëmtuar në atë masa që tash nuk mund të jenë të banueshme, edhe ato duhet të bëhet një planifikim për rënim apo rindërtim, rimekëmbje e gjithë Durrësit. Pra, do të angazhohen ekspert me mjetet përkatëse, sepse vetëm vizualisht disa objekte mundën. Por nuk është që na mungojnë më ekspertet. Kemi ekspert, po zbatim ligji, zbatim standardesh i rezistojnë, ose janë më shumë imune ndaj fatkeqësive si që janë tërmetet.
Po në këto raste duhet inxhinierët planifikues të cilët kanë qenë të përfshirë në për objektet e tilla të dalin para ligjit. Kemi një kronik Valdet, edhe në Kosovë mas pak do ta transmetojmë, do doja në kontekstin kosovar pak, me qenë se je më shumë i përfshirë në pikpamje të vështrimit të standardeve të ndërtimit, të projektimit, të zbatimit të planit hapësinor e tjera që kanë bëjnë me thjesht me jetën tonë. Regjia me bën me dije. Zoti, fidajmë që kemi një transmetim të drejt për drejt tash, po afrohem më afërteje nga pika kufitare e Morinit. Kosovarët janë shprehur të hapur të mirëpresin shqiptarët e Shqipërisë, të ofrojnë strehim në çdo moment. Regjia, ju lutem, Genti, përshëndetje mi mbrëma, ndodhet në pikën kufitare të Morinit, atje ishte edhe në lajme qendrore, je lodhur apo jo? Përshëndetje Ridvan. Përshëndetje të nderuar shikues. Çka thonë informacionet? Tani në këto momente, nëse mundem Ridvan, në këto momente po kalojnë nga Kosova po hyjnë në Shqipëri një numër i madh i automjeteve të ndryshme duke përfshirë kombi dhe autobus dhe disa kamion. Pam fillim që ishte një ambulant e para, këto po kalojnë me procedurë të shpejtë, nëse mund të fokusohet gramosi, kamera, të lutem. Janë disa automjete deri tash sa numrova unë ishin 17, mirë po akoma janë duke ardhur, të cilët po fluten në këto momente në kufirin Kosovë-Shqipëri. Këto janë sigurisht me ndihma, me veshmbathje, me gjëra ushqimore e të tjera. Vazhdo të lutem, gjatë ditës vazhdo anketoj këta njerëz të cilët i fokusove me kamerë. Vazhdo të lutem. Po Ridvan, gjatë ditës ka pasur automjete të tilla që gjatë ditës, gjatë gjithë kohës kanë kaluar kufirin, të cilët kanë qenë të mbushur me mallra dhe me ndihma. Desha të lidhem pak me kronikën e Artianës, të cilin e pam në stadionin e qytetit të Durrësit, nëse nuk gaboj. Pam disa njerëz që nuk ishin mundur të sistemoheshin nëpër tenda dhe nëpër strehë të ndryshme. Ju njoftoj se në atë stadium ata qytetarë të cilët nuk kanë strehë dëshirojnë të vinë në Kosovë, janë dyer të hapura dikun ka hapësira për rreth 300 familje. Në hyrjet e atij stadiumi duhet të kërkojnë një person me emrin Pirro. Kështu na kanë njoftuar neve, ai do t'i sistemojë këta dhe do t'i bartë me autobus nga Durrësi në Prishtinë. Sigurisht i gjithë transporti është falas dhe i gjithë akomodimi në Kosovë do të jetë sigurisht nga kosovarët. Me zemër të hapur dhe si shqiptar natyrisht. Në prapavit tuajen po shihet një kolon aktive e dendura automjete me ndihma dhe veshmbathje që po shkojnë në drejtim të Shqipërisë apo nga Kosova. Po Ridvan, po. Shkot lutem. E ceka dhe më herët gjatë gjithë kohës ka pasur. Afro të lutem te cili do që arrin ta kesh kontaktin më të parë me këtë kontingent të ndihmave. Po Ridvan. Për ta intervistuar shkurt dhe për ta parë këtë shkallë të mobilitetit të kosovarëve në funksion të ndihmës për nevojat e shqiptarëve të Shqipërisë. Vazhdo të lutem. Gramos, të lutem, a mundemi ta shikojmë teknikisht si është mundësia. Shikoni, bëhuni sa më original. Pa vazhdoni të lutem, jemi në kohë reale në transmetim të drejt për drejt. Por Ridvan, nësë është e mundur teknikisht, veç po vazhdojmë dhe ta shohim nëse mund ta intervistojmë dikë nga këta këtu. Njoftojmë se gjatë ditës ka pasur qarkullim të madh të qytetarëve dhe të familjeve nga Shqipëria, të cilët kanë ardhur në Kosovë për shkaqe sigurie. Kemi folur me disa prej tyre, ata thonë që shumicën e rasteve po vinë për shkaqe sigurie, pasi po vinë në mënyrë individuale, jo në mënyrë të organizuar dhe kanë frikë të qëndrojnë atje për shkak të situatës e cila është krijuar. Gramos, a mundemi të kalojmë në atë pjesën atje? Lutem. Që ndalë asë policia, asë veç u larguan pasi kalone me kufi kanë kaluar me procedurë të shpejt. Veç kaloj e kufirin, nuk dëngu të gjithë kamionetët kanë kaluar. Jo, sigurisht edhe kamionet edhe ato ndihmat cilat kanë shkuar kanë kaluar me procedurë të shpejt. Për shkaqe emergjente. Keni kontingent aty. Ja, po kalojmë kufirin. Po, keni kontingent aty. Të lutem afroju shoferit nga vinë të ndihma dhe sa shkalla mobilitetit të kosovarëve, që kjo tregon që kosovarët janë mobilizuar dhe vullnetarisht për të gjendur në ndihmë. Ja, do të takojmë dikën. Përshëndetje nderuar. A mundemi, jemi live prej RTK-s.
Ja të gjejmë dikë nga qytetarët. Po të lutëm, ja ke aty. Përshëndetje, si jeni? Jemi nga RTK-Live, a mundemi? Shkurt? Na trego. Na tregoni për shkallën e mobilizimit, po. Genti, ndoshta njerëzit ndodhen... Apo na tregoni për shkallën e mobilizimit, si jeni mobilizuar këtu? Jemi në lidhje direkte nga RTK-ja. Jemi aktivistët e ndosës, po qojmë ndihma në Durrës edhe ku ka nevojë. Si ka qenë mobilizimi i kosovarëve? Kogja i mirë, me sa kena bëna. Me çka po transmetoni? Po kemi pikëra private edhe firmat ndryshme të cilët na kanë ofruar mjete transporti edhe ndihmë. Cila ka qenë gatishmëria e kosovarëve për t'i ndihmuar shqiptarët? Goxha e madhe, duke pas parasysh që po përgatiten nesër mas nesër me orë të tjera, me vazhdu ende ndihmë. A është kjo era parë, cilën po? Për neve po. Faleminderit në rrumë, po mbar. Genti, shikon, do një doganjerë të Shqipërisë, aty ka doganjerë, le të flasim për fluksin e deri tashëm të ndihmave që kanë ardhur nga kosovarët. Do një doganjerë nga Shqipëria. Po, Ridvan, folëm më herët me doganjerë, është pak e vështirë të flasim me ta pasi nuk janë të autorizuar për të treguar statistika dhe shifra për këto, mirë po kanë treguar që gjatë ditës vazhdimisht ka pasur. Provon ndonjë policë aty, provon ndonjë policë, situatë emergjente tash, le ta lënë anash protokollin pak. Po, në rregull, do të provojmë. Po shkojmë ta policë atje, po i shohim, besoj që do të na flas dikush. Po, ndoshta. Ja, po largohen si po e shohin kamerën. Ja, do të provojmë tek ta këtu. Po të lutëm. Më falë, të nderuar, jemi prej RTK-s në lidhje direkte. A mund të remi? Nuk ba, jemi punës polici jama, nuk kemi. Është situatë emergjente. Nuk mundën. Nuk mundën, po mëse bërë, po. Në rregull. Në rregull. Është pak e vështirë. Genti. Pasi nuk janë të autorizuar të flasin. Në rregull, ajo që mund të konstatojmë është se kosovarët sot u mobilizuan, vazhdojnë të mobilizohen për të artikulu ndihmën konkrete për nevoja që kanë sot populata e Shqipërisë e zonave të prekura nga Tërmeti. I aty dhe ke parë një luks të rritje të kontingentit të ndihmave që kanë shkuar për në Shqipëri. Dhe që po shkojnë ende. Po e shihni edhe vetë mobilizimin cili po bëhet tu. Genti, të falenderoj për këtë paraqitje të drejt për drejt nga pika kufitare e Morinit atje, ishte një transmitim tjetër i drejt për drejt nga vendin ngjarjes, pam këtë kontingent të ndihmave që po vazhdon në numër në rritje i pamas. Po, shumë në një solidaritet të komunitetit shqiptar, kosovar tash më shto, një zemërgjërsi që ta ndihmoj popullin në nevojë. Kjo është më tepër se humane. Thamë që ka ndodhur një katastrofë, një fatkeqësi, edhe institucionet e Republikës së Shqipërisë kanë problem për të konsoliduar. Megjithatë, institucionet duhet gjejnë kurajo, duhet gjejnë forcë që për të organizuar edhe pranimin e ndihmave nga shtetet e rajonit ose ato ndërkombëtare. Mendoj këto gjëra janë mirë të specifikuara. Për shka? Një, duhet dihet saktë se ku do të drejtohen, për ku do të destinuar ato ndihma. Është elementi parë. Njerëzit nuk janë në konfuz do të thotë se ku kanë më shkuar, shka e pret, kush i pret. I drejtori para është institucioni. Edhe dyta është rast emergjente ku zakonisht mund të ketë edhe kontrabandime ndryshme të marrë është tjetër. Që do të thotë këto raste janë kur mund të shfrytëzohen për mund të shfrytëzohen nga trafikantë nga trafikantë ndryshëm. Po, janë situata të njëjta, po. Neve vërtet kjo është fatkeqësi, duhet të kthehemi kësaj faze ku gjen tani Shqipëria. Tani është në fazën e reagimit, aty kur njësitë e reagimit operojnë. Për ta stabilizuar gjendjen, do thotë. Gjendjen fillimisht. Për me zvoglu dëmet, për me zvoglu vujtit e komunitetit, se na ka goditur fatkeqësia. Po. Tani, shohmi se njerëzit një pjesë e tyre nuk kanë streh.
Është vëllazërshme do të thotë që së Dhe shpejti të vënat meteorologjike flasin se nga nesër mund të ketë edhe reshje shiu. Edhe realisht së shpejti institucionet e Republikës së Shqipërisë. Kolegu Alban Selimi ma dërgoj u kujdes që të më mbaj të informuar po. Të konsoliduar dhe të mirë me menaxhimin e kompit. Për ata njerëz që thonë të nuk kanë stre. Do të thotë menaxhimi i kompit është pa frikë me veti, ndërtet do të me pas ato tenda spok, me pas ngrohje, me pas ushqim, më kujdes të shkosh në aspektin sanitar, mjekësore, kështu me radhë. Unë e di që ekipet e Shqipërisë së bashku me të Kosovës janë mirë trajnuara, me qenë se kemi marrë së bashku pjesë në ushtrimet e ndryshme, domethënë sipas programit, në vendet e ndryshme dhe në rajonit. Edhe dinë ta menaxhojnë siç duhet kompin, dinë të marrin edhe ndihmat. Megjithatë, me siguri se ata kanë kapacitet të ta bëjnë këtë punë në mënyrën më të mirë të mundur. Shikoj, ai ishte seizmologu që tha se nga viti 1979 Shqipëria nuk është ballavaçuar me fatkeqësi natyrore të përmasave, siç është kjo e sotmja. Është vërtet që Shqipëria ka kapacitetet mjaftueshme në aspektin seizmologjik. Ata janë thuajse gati thuajse ta them kështu lirisht se të fortë në Ballkan. Në aspektin e ndihmave që do të mi pranu. Në aspektin e ndihmave nuk mund të flas. Në aspektin e profesionalizmit të seizmologjisë janë të përgatitur mirë. Shumë shpesh kemi marrë instruksione për tyne, kemi marrë dhënë për tyne, kemi marrë gjërat. Regjia, më fal Saidi, regjia le të shoqëroj me pamjet nga Tërmeti. Ju lutem, përsa kohë që po flasim, le të jetë një kant i shoqëruar me këto pamje tërkohën, përsa kohë që dhe musafirët e respektuar diskutojmë për këtë. Vazhdani tutë. E thash që Shqipëria në këtë drejtim, në aspektin seizmologjik, në aspektin e kuadrëve të përgatitjes të njerëzve, janë paranesh, janë përgatitur shumë mirë, thuajse po e them më të mirë gati thuajse në rajon, sepse kanë përgatitur edhe këto harta, të cilat tani është një informacion shumë interesant sa ide që e përmendëm marrë regjia. Pasojat Kosova, thuajse të gjithë ekspertët nga Shqipëria kanë marrë pjesë në hartimin e këtyre hartave, bashkëpunim me ekspertët nga NATO, nga shërbimi gjeologjik. Zbërthaje të lutem, po. Kjo hartë është edhe për para kamerës, lutëm regjia. Probabiliteti ngjarjes dhe të valve seizmike në pjesën e territorit të Kosovës. Po nikosisht mund është me ngrit më lart, lutëm për shkak të strajbit atë çështë. Po. Lutëm po ndihmoj. Nxitimin maksimal të përhapjes së valve. Ka janë këto vija? Këta janë të vijnë territorit të Kosovës. Pjesa e Prishtinës ku është, pjesa e nxitimit është 0.12. I kemi 0.14. Zakonisht këto ndërtimtarët ose projektuesit të ndërtimit i marrin parasysh nxitimet e caktuara për hartimin e projekteve të ndërtimit. Çfarë thotë kjo hartë? Po, në një formë kjo jep një kuptim që në cilat zonë një pasqyrë të caktuar në cilat zona do të projektuar me këtë shkallë ndërtimi. Cilat janë zonat në Kosovë që janë të ekspozuara më shumë ndaj rrezikut të Po zonat të ekspozuara zakonisht seizmike janë pjesa e stogut, pjesa e thyrjes që është pjesa i stogut atje. Pej Deçan Prizren, edhe pjesa e Kopavniku, por nikosisht edhe të Gjilanit. Këto janë zona më të ndihshme. Më të ekspozuara ndaj rrezikut sipas studimi apo? Edhe sipas studimit, po nikosisht edhe ngjarjet seizmike që na ndodhin në Tërmetit, gjatë regjistrimit të tërmeteve. Sepse lëkundjet janë një pasnjëshme. Lëkundjet një pasnjëshme ose her pas herë që regjistrojmë tërmetet, sepse çdo tërmet që ndodh në Kosovë ne e regjistrojmë. E regjistrojmë në bazën e dhënave, në bazë saj e krijojmë një bazë dhënave në periudhë kohore të caktuar, qoftë 20, 30, 40, 100 vjet e kështu me radhë. Zakonisht sa më shumë dhëna, atëherë saktësia më e madhe është edhe një parashikimit një tërmeti. E lut producentin sepse ishte duke më mbajtur të informuar diçka nuk po ndëgjoj fare tani në këtë transmetim në vesh. Regjia bëni përpjekje që lidhja të jetë e siguruar në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Zonja Fërdit nuk po ndëgjoj. Producentja e emisionit. Po, tutën vazhdo? Ku e përmendit se në cilat zona janë të përcaktuara si zona më seizmike, ja kemi thyrjen nga pjesa e PS Deçan, një stok, pjesa Kopavnikut dhe pjesa e Gjilanit. Do thotë këto janë zona. Kemi kajronin atje. Dërgoj me lart, lutem, ma mbaj fletën po. Cila është pjesa këto? Ja shiqoni vjet ka janë të caktuara, këto janë zonat që janë më të rrezikuara në kuptimin e
e ndodhe se tërmetave ose që bëjmë regjistrimin e tërmetave në bas stacione seizmike. Do informojmë popullatën se ne i kemi 6 stacione seizmike. 6 stacione seizmike Kosova i ka? Një e ka në Prishtinë, në Gërni, në pjesën e antena, në pjesën e sipërme, një është në Gilan, një është në Zatreq në pjesën e Rahovecit, një është në Prizren, një është në Pej dhe një është në afër Mitrovicës. Të planifikuara kemi edhe një stacion të ngrisim në pjesën veriore në Leposaveç, po ende për shkak mjete financiare nuk e kemi ngritur, por me këto stacione online monitorojmë 24 orë ngjarjet seizmike në Kosovë. Dhe rajon. Dhe në pjesën që e ka edhe pjesën periferike të Kosovës, sepse duhet dikon rreth 100 kilometra jashtë territorit të Kosovës të monitorohet. A ju kam paralajmëruar për ndonjë pasojë tjetër kolegët nga Shqipëria? Në bashkëbisedime që keni pasur sot gjatë ditës? Jo, nuk kemi pas paralajmërime nga Shqipëria dhe pse kemi shiquar, ka pas tërmetet të rajonit, sepse tërmetet ne regjistrojmë edhe tërmetet të rajonit. Ne regjistrojmë veç tërmetet tona këtu në Kosovë ose mbrana kufirit, sepse dim që rajoni është i ekspozuar, pjesa e Kosovës është në zonën periferike të rrezikut seizmik, nuk është në pjesën qendrore të rrezikut seizmik. Pjesa qendrore e rrezikut seizmik është pjesa e Greqisë në kufirin me Shqipërinë. Kuptohemi diçka që tani për tani pjesa e Shqipërisë nga Bregdeti është atakuar. Ja, kështu regjia mbajeni, kështu pamjen mbajeni. Në pjesë e një subduksionit të aktuar ku pllaka tektonike e Afrikës është duke u zhytur brenda në pllakën tektonike të Evroazisë ose në mikropllakën tjetër që quhet Adria. Tani për tani kështu e kam fjalën që kjo ka gjeneruar këtë tërmet. Dhe zakonisht pllakat tektonike, sipas parashikimeve të ekspertët, për momentin, për këto studimeve të fundit që janë bërë, është duke lëvizur 2 deri në 5 mm brenda vitit. Që thuhet se është një lëvizje pjesën që e ka për rajonet, pjesën e subduksionit ku futet pllaka tektonike e Afrikës në pllakën tektonike të Eurazisë ose në mikropllakën e Adrisë, si quhet ndryshe përfshin krejt detin Adriatik, Bregdetin shqiptar e kështu me radhë. Edhe si pasojë e kësaj ka ndodhur edhe ky tërmet që quhet tërmeti tektonik ndryshe. Regjia, ju lutem po na shoqëroni pamjet e reagimit të shpejtë të emergjencave atje në Shqipëri, pamjet që nuk do të dëshironin fare të shihnim, por fatkeqësitë natyrore ndodhin. Psikolog dhe me të tilla situata dhe duhet të ballafaqohemi. Patjetër, unë mendoj që nuk duhet krijuar përshtypja sikur është te kalu problemi, edhe tash kemi nevojë vetëm për rimkëmbje. Unë mendoj që problemi në shumë aspekte dhe është ndodhë aktualisht, edhe si që përmeni Zotriu nga zyra emergjencave që ballafaqimi me problemet të tilla i ka disa faza, rimkëmbja është faza e fundit. Unë mendoj që neve akoma jemi të ballafaqur me problemin për faktin që gjatë gjithë ditës ka pas lëkundje, edhe mendoj që jashtë komponentës psikologjike, mendoj që është i rëndësishëm në këtë aspekt vlerësimi sa më real i situatës, edhe parandalimi për atë sa është e mundur. Ndërkëtë sa i përket anës psikologjike, mendoj që këto që e pam përmes transmetimeve të drejtë për drejta, mobilizimin e gjithanshëm të popullatës atje në Shqipëri, pastaj ndihmat nga Kosova. Ndihmat ishin të jashtme nga Kosova. Patjetër. Kishim edhe, jo vetë, ai ishte rastësi që qëlloi nga vetëvendosja, kishim nga PDK, nga AK, mobilizim i përgjithshëm pa dallim partie. Mund të themi që kemi po edhe nga disponimi qytetarëve sot në... Presidenti Republikës ditën nesër me shpalli ditë zie kombëtare. Edhe NATO atje në Bruxelles uli në gjysmështisë flamurin e shej solidarizimi. Presidenti francez Macron u shkruajti në gjuhën shqipe duke ofruar dhe gatishmërinë për solidarizim me nevojat që ka Shqipëria, shumë vende të tjera realisht. Kjo ma merr mendja që është, si thuhet ajo fjala popullore, fatimirën e fatkeqësi, fakti që tash realisht kemi infrastrukturën, kemi mjetet për të ballafaquar me një mënyrë ndoshta më efikase me problemet e tilla. Solidarizimi njerëzve, solidarizimi i popullatës, mendoj që është komponenta që më shumë t'i forcon njerëz në aspektin shpirtëror për të ballafaquar me këtë situatë. Mirë po, si që thash edhe në fillim, do me thonë ne jemi akoma në situatë të shokut, në situatë ku njerëz mobilizohen veç me te kalu fatkeqësinë, pasojat cilat mund të kenë ndikime ma fatgjata, mendoj që mund të shihen do me thonë ma vonë. Mirë po tash për tash, është shumë e rëndësishme që
do me thonë me pas sa ma shumë komunikim, socializim, pastaj me pas sa ma shumë një farë mënyrë sensibilizim me situatën, për shkak se vetë natyra një fatkeqësi natyrore është që është shumë e papritur, edhe gjithçka që neve na vjen në mënyrë shumë të papritur është natyrisht shumë shokuese për neve. Mirë po mendoj që do me thonë i kemi ndërmarrë masat, ose ndërmarrë disa masa të nevojshme për ballafaqim me situatën. Në terminologjinë psikologjike njihet një lloj intervenimi i krizës, që do me thonë njerëz që kalojnë për situata kaq të rënda traumatike sikur kjo sot shmja, të paktën 20 ose 30. Shërbimi gjeologjik i shtetit i ka të identifikuara të gjitha pikat dhe bën matje aktive të secilës situatë. Ridvan do shtrohena në çështjen e Falet para se të kalojmë ty të kemi kronik tani. Forcimit të institucioneve që merren me prodhimin e dhonave, me studimet, sepse këto institucione se këto kuadra neve na mungojnë. U potencua më herët se këtu kemi ekspert. Jo, unë nuk do thesha ashtu në atë mënyrë. Në aspektin e seizmologjisë, për shembull, shërbimi gjeologjik i Kosovës ka vetëm një ekspert. Nuk ka të tjerë. Po kush ta nalin këto 19 vite të shkollomi? Po pikrisht edhe në të aftësohemi, por do të krijojmë infrastrukturë, diku interes për me ardhur deri te shkollimi i caktuar. Ju thoni s'kem kapacitet njerëzor? Jo, nuk kemi. Do ta pranojmë këtë çështje. 19 vjet kaluan më. Ju lutem, në aspektin seizmologjik nuk kemi. E kemi një person në shërbimin gjeologjik të Kosovës që merret me këtë çështje. Që lajm shumë i keq është. Ajo çka është? Sepse kanë qenë një tjetër, një person e ka liruar për shkak të pagës, për shkak të gjitha këto, tash ajo është dikun tjetër, është vetëm një. Sa unë personalisht po flas në institucionin ku e menaxhoj unë po flas. Si më vetëm një? Vetëm një seizmolog është dhe kolegu nga emergjenca thuaj se drejt për drejt është në kontakt me të dhe drejt për drejt jemi të lidhur me Agjencion e Emergjenca për të menaxhuar situatën e tij. Komunikim jashtë mirë. Jo, mirë që po tregoni të vërtetën, kjo është e rëndësishme shumë. Kemi bashkëpunim jashtë. Po nuk është faji i shërbimit gjeologjik apo i dikujt në kuptimin e pse e keni një kapacitet. Do të një kompleks i tërë më studiu për më ardhur deri te kjo përfundimi pse e keni një person. Puno është shumë e thjeshtë. Vullnet s'ka pas. Kur taki vullnetin, ndërmerr veprime, ndërmerr masa. Ngritja kapacitetit nuk është për një vet apo 2 apo 3. E kuptoj. Shkon thoya se duhet një person i përgatitur mirë do të shkojë 10 vite. Kjo punë e ka një emrus, vullnetin. Po të kishte vullnetin do të kishte më sot kapacitet. Sa unë e di, vetë institucioni këta persone i ka financuar. Nuk duhet më konë doktor shkence me pas vullnet, jo, zoti Saiti. Nuk duhet më konë doktor shkence me pas vullnet. Një njëri thjesht mund të ketë vullnet, po ai nuk vullnet, me gjasë që shpo shijet s'ka ekzistuar në Kosovë. Vullnetet e kanë fjallën edhe institucionale, ato që duhet të përgatiten kuadrat. Ata që kanë përgjësim, në kuvend Kosovës, në qeveri, në ata që bëjmë prioritete, për ta qeverisur vendin. Po kjo është ajo që përmenda më herët. Në qoftë se njerëz, ekspert të fortë, stimulohen kuptimin se pa një interes material ajo nuk përgatitet profesionalisht, sepse ai duhet jetoj për atij interesi material. Atij interesi që ka asnjëri nuk do të ishte më u shkollu pa një interes material për me jetu, s'po mi kriju vetvetes një mbështetje sociale të mirë, e kam fjalën personalisht. Jo personalisht, po personalisht personi. Prandaj, kjo të seizmika, kam fjallet, nuk krijon interes që mund ta gjejnë vetveten dikun tjetër përveç në institucione. Kosova nuk e ka asnjë seizmolog, vetëm një. Jo, sa dim, sa kam informacione, unë është një tani tek shërbimi gjeologjik, ndërsa tjetri është diku në universitet, më zgabofsha, është i shkolluar në Nazmi Universitet, po nuk merret në Nazmi Hasi, po nuk drejt për drejt i lidhën me këtë çështje tani në monitorim të tërmeteve, nuk është në proces mësimor. Tani kemi një kronik se si kanë përjetuar lëkundjen njerëz në Kosovë, në Prishtinë veçmas, kronik të Hysnit Demakut, kolegut të dhomës së lajmeve, dhe kthehemi me përgjigjen e specializuar të arkitektit Osmani. Shumica e banorëve të kësaj ndërtese në rrugën B në Prishtinë mëngjesin e hershëm dolën në rrugë.
Ata u larguan me urgjencë nga ndërtesa 13 katëshe pa guxuar të përdorin ashensorin. Por jo të gjithë patën mundësinë të largohen shkaku i këtij tërmeti. Njëra nga këto familje është ajo e Rifat Thaqe. U dridh shumë, dikon për mi 30 sekonda kanë. Jena tu të ballë, po me dal me hip në ljeft nuk gëzeshëm, se në ljeft në rrezik. Më zhyp shkallët dhe të bishëm për 13 katë, të zgatëshën 5 minuta. Kështu s'ka në livrit për veni heq, jenë tutë, mija e tonin atut, po kaloj. Megjithatë Rifati nga këtu pa shumë banorë të lagjës të cilët mëngjesi gjeti në rrugë dhe vetura. Rreth orës 4:30 e mëngjesit për shkak të tërmetit 6.4 shkallë të Richterit me epicendër në Durrës, në këtë rrugë dhe shumë të tjera në Prishtinë, qytetarët i ndjen lëkundjet e forta. Këto lëkundje u ndjen edhe në qytete të tjera. Njëra prej tyre është edhe Fush Kosova. Qëllovat e vojzat në 8 katë, njërë më do kësi andër, po latje të jashtëzakonshme ka posë. Dhe kem zbrit, po është jena dalë, kem pi kafe. Shumica kanë dalë, do në për vetura, do qysh kanë mujt, dikush në koridor shpejt e shpejt deshin, do ka pak bërtetëshin besa, do frigoshin edhe dollen me fëmije në përkere. Pavarësisht shqetësimeve nga tërmeti, mëngjesi së martës për shumicën vazhdoi si zakonisht, ndonë se ata të cilët jetojnë në ndërtesat e larta shprehen shqetësimin se në asnjë objekt nuk ka udhëzime se si të veprohet në raste të tilla. Ishte një kronike kontekstualizuar në shqetësimet që patën dhe banorët e Kosovës në Prishtinë. Unë ndjej kjo lëkundje jo vetëm në Prishtinë, gjithandej po them Kosovës. Prishtina në hartën e rrezikut sismik nuk ndodhet të ekspozuar ndaj sipas këtij dokumenti. Ka një nxitim të caktuar. Kjo është Prishtina, këto të nderuar shikues. Afroje të lutem, nuk ndodhet kjo me të gjelbër, këto nuk ndodhet në rrezikun, por kemi valdet një përpjekje stihike të ndërtimit kolektiv në Prishtinë. Ju e vështroni këtë proces edhe nga afër, edhe si arkitekt, edhe e kështu me radhë. Sa po rrezikojmë që duke mos i plotësuar standardet, po them, ndoshta po paraqikoj, po sa rrezikojmë duke mos i plotësuar standardet që një ditë prej ditësh të zgjohemi në mëngjes me një fatkeqësi natyrore që Perëndia mund të mos na paralemroj, sikur që nuk ka paralemruar dhe fatkeqësisht edhe këta në vëllezërit tanë atje, të çohemi dhe të shohmi rënoja, objekte të rënuara, pallate shëmkatësh. Ja është këto regjia, po, kjo zona këtu, Prishtina. Nuk është ekspozuar, është Gjilani, Veriu, është Istogu, Deçani e kështu me radhë. Po, do të vijoj pastaj me pjesën. Mirë, ndoshta shpjegon ai më mirë sepse është e ndikuar Prishtina, nga vetë fakti që u hetu shumë mbrëm, edhe u dridh e gjithë Prishtina, tregon që rreziku është permanent. Paramendo që në këtë është ardhur vala thjesht 120 km larg, e ka rrok Prishtinën edhe e ka dridhat shumë. Jo, më shumë se 120. E ka dridhat shumë, po të ishte ma afër ose për zona epicendra, të ishte sikur se që tregon ose nga Durrësi e kam fjalën, po. Me diku në rajon, do të ishte fatale, pasi që siç e patë edhe vetë ndërtesat janë shumë afër njëra tjetrës, nuk u bë kur planifikimi adekuat, pasi që ne kemi ekspert, po në Kosovë në pas lufte zakonisht ekspert ka qenë Miku, Daja, djali Tezës, Dhënri, i drejtorisë për urbanizmit. Për çet punë Serbia faje si ka pas. Po, për ata në po them zakonisht për këtë punë, për planifikimin e keq hapësinor Serbinë s'mujna me akuzu. Dhe e kanë po e them me cinizëm këtë punë, sepse shohmi një planifikim të degraduar hapësinor, një menaxhim as të keq, as të vrasht të hapësirës publike ku jetojmë, nuk e di. Shumë e thjeshtë, e pat Fush Kosovën, edhe pat Prishtinën, është kaotike. Me modelin lagjet e Jugosllavisë ndërtuara në Prishtinë, Ulpiana, Dallania. Ata e kanë pasur se sa lagjet e reja, shikoj lagjet e reja. Me çfarë standarde ndërtimi janë? Unë ato planet emergjente janë kanë të planifikuar edhe në atë kohë. Atëherë edhe në atë plan merret gjatë hartuesit e planeve zhvillimore e marrin këtë hartën gjeologjike dhe hartën seizmike për të planifikuar se ku do të ndërtohen ndërtesa, ku nuk do të ndërtohet.
Kjo është lënë anash pas lufte, sepse planifikust, që unë jam shumë i habitun se si tregtarët s'kan faj. Unë këtë unë e përsëriti. Asni tregtar, asni mafioz, asni kriminal s'mundet më ndërtu 12 kaç pa një arkitekt e pa një ndërtues. Ai nuk mundet më ndërtu vetë. Dhe pa lihet shtetit. Ajo po them, domethënë unë asnjë për atyna nuk e njeh. Ata janë potencial që shtohet edhe në Amerikë. A jemi të ekspozuar në këtë rreziku në Prishtinë, me standardet që ndërtojnë? Mu dridhja, që është, domethënë tash këtu kam rrinë ndoshta 3.5. Jetoni në banesë apo në shtëpi, zoti Saiti? Ku e ke ndjerë këto? Jetoj në shtëpi, unë e kam ndjerë në shtëpi. Sepse më shumë janë ndjerë në pallatet e larta të ndërtimit. Vetëm diçka do të shohim pak nga aspekti emergjent. Vetëm diçka. Unë mendoj që duhet të zbatohen standardet e ndërtimit për më ardhur deri te mbrojtja nga tërmetit. Në momentin që zbatohen standardet e ndërtimit, është fjala nga projektuesit e ndërtimit, tu filluar ndërtimtarët, arkitektë kështu me radhë, atëherë mund të flasim për mbrojtjen nga tërmetit. Tërmetet në fascinë natyrore nuk ka mundësi me ndalu. Absolut. Mu parashiku ka mundësi, kjo hartë është e parashikimit. Por tash kthehemi sa është zbatuar standardi i ndërtimit, unë nuk mund të flas në këtë çështje sepse nuk jam vetë i lëmisë të ngushtë, një lëmisë caktuar ku s'kiça më po shkon në lagje spitalit. Sa i plotësoj kushtet shkon në Matiçan, vetë fakti, shkon në Matiçan, edhe krahasoje Matiçanin me Ulpionën, krahasoje, lutem, jo, krahasoje. A ka parqe publike si janë ndërtuar gjë ndërlidh, aty edhe një flak mundet me me kërcënu rrezikun për aspekt emergjent do të flasim me Prishtinën, sepse Komuna Prishtinës i ka të gjitha informacionet se ku ka dhënë leje dhe në çfarë forme ka dhënë leje. Ne nuk mund të flasmi për këtë çështje, nuk e di. E kuptoj, po flasim për një shqetësim që shohim me sytë tonë si laik. Për shembull, ka zonë aty ku e pat, se do të fillojnë nga aspekti i sigurisë të objekteve të ndërtuara. Po. Do thotë, neve kemi dy lloj të industrisë, domethënë, të objekteve. Kemi infrastrukturën e ulët edhe infrastrukturën e lartë. Ta kuptojmë që ndërtimi i objekteve infrastrukturore, qofshin ato domethënë ndërtaria e ulët apo e lartë, nuk e bën një person. Domethënë është multidisiplinore, që duhet të marrin pjesë domethënë shumë profesionistë, shumë institucione, po. Në këtë aspekt po i prashtoj këto domethënë ta fazista që neve makineri, ndërtimtar, arkitekt, çka elektrike këtu me radhë, është domosdoshme me u kyç edhe ekspert e menaxhimit të emergjencave. Për shka? Tash, nëse neve themi se jemi përgjegjës për sigurinë e objekteve edhe menaxhimin e emergjencave, atëherë çka duhet bëjmë? Neve kur ndodh një fatkeqësi, duhet të kemi mundësi të çosjes për reagim dhe ofrimin e ndihmës komunitetit në nevojë. A kemi këtë mundësi? Realisht nuk e kemi. Tash, kush është duke bërë shkelje? Aspekti i ndërtimit është kompetencë e nivelit lokal. Ata bëjnë planet urbanistike, bëjnë planet zhvillimore. Tash, a jemi neve si agencion, si qeveri fajtor, them se nuk kemi plotësisht fajtor, do të kemi fajtësinë shumë të vogël. Personalisht, po dhe zbosht me tërë stafin e agjencisë, jemi angazhuar që të bëjmë një planifikim të mirë felt për të lokalizuar zjarrin. Çka duhet? Shërbimet emergjente të shtetit nuk mujnë në zonat caktuara për ato bot rruga emergjente. Nuk ka vetëm Prishtina, po flasim në vetë vende. Bot rruga emergjente, bot planifikohet qasja deri te objekte, që neve do të ketë 3 anë spoku, 3 rrugë për më qasë deri te objekte për më ofruar ndihmën. Do të bëhet planifikimi i pjerësisë rrugës. A mund gjitet kamioni, s'mund gjitet kamioni. Do thotë të gjitha ato bankina që qesme ose ata anësorët, a mund të kalon kamioni, s'mund të kalon kamioni apo automjeti ndihmës spor. E kështu me radhë. Kemi ato domethënë në kalime që janë. Zakonisht bëhen me lartësi shumë tolta ose bëhen të ngushta. A jeni përfshirë në konsultat përgjithshme të protokollit ndërtimit? Absolut jo. Sidomos janë komunë e Prishtinës. Komuna tjera? Gati në asnjë, po megjithatë ka vende do thotë kur veç dikush prej neve ose prej inspektorët për ndalimit që janë apo aty ata që përfaqësojnë natyrore kanë marrë pjesë në vlerësimin e rrezikeve. Tash, çka është vlerësimi i rrezikeve? Mas po duhet ta kuptojmë rrezikun cili është. Të dimë dobësitë tona. Pastaj të përgatitim për to.
Edhe nëse dim neve këtu, a mund të bëjmë një përgatitje për shkak ta marrim lagjën e Dodona? Ose të kërshkët lagjën moti? Po ndalmi veç pak, kemi një transmetim të drejt për drejt me Ferizajn, kemi korespondentin Driton Ramadani nga Ferizaj. Driton, përshëndetje Driton. Driton, përshëndetje nga Prishtina, Driton. Po, Rizan, përshëndetje nga qyteti. Po, përshëndetje nga Ferizaj për juve në studio dhe për të gjithë teleshikuesit tanë, pra me njëherë me të kuptuar do të lajmin për ngjarjen e Tërmetit në Shqipëri, me njëherë grupi i tifozëve ujqit nga Ferizaj, së bashku të përkrahur edhe nga institucionet, por edhe nga qytetarët, po vazhdojnë grumbullimin e ndihmave për të dërguar për të gjithë ata që ka nevojë në Shqipëri. Po më gjërësisht rreth këtij aksioni do të flasim me njërin nga organizatorët e tifogrupit ujqit nga Ferizaj, Labinot Halimi. Lab, mirëmbrëma dhe si përjedh kjo aksion dhe cila është ndjenja e juaj, se në fillim paksa nuk patë, do thotë, derisa e kuptuan këtë iniciativë tuajën. Përshëndetje për juve dhe për gjithë ata që po na shikojnë. Ndjejmë na vendimin shumë mirë sot me gjithë qytetarët e qytetit tonë, të cilët na kanë bashkangjit në iniciativën tonë neve si tifogrupi qytetit. Gjithashtu po e shihni edhe pamjet mbrapa që po vazhdojnë secili qytetar të bjerë diçka për t'ju ndihmuar popullit shqiptar. Atje na bashkëndjejmë dhimbjen me ta. As për neve nuk është e lehtë kjo situatë, po du mi falenderu secilin qytetar i cili sot ka gjetë kohë edhe ka dishmëri me na ndihmu neve, institucionet, policinë e Ferizajit edhe juve si media për përkrahjen tonë. Ne si tifogrup do të vazhdojmë sonte me kontingjentin e parë si shpeshendit të ndihmave për në Shqipëri, gjithashtu do marrim informacion edhe për nevoja tjera, do jemi në gatishmëri tërkohën që t'ju ndihmojmë vëllezërve tonë në Shqipëri, na ndjejmë keqardhje për ndodhin që ka ndodhur, po në aspektin vullnetarës e jona. Një shpërblim ndaj popullit të atje, popullit shqiptar, vëllezërve tanë, të cilët në kohët më të vështira na ndihmuan dhe tani një farë forme ndoshta po u kthejmë prapë ne. Na jam kemi borxh për në të kaluarën çka ka ndodhur dhe mënyrën që të cilën na kanë ndihmuar edhe neve, po gjithashtu çdo situatë e tillë na bën muni keq edhe kemi marrë iniciativë. Po në një lloj mënyre është edhe ajo që sadopak ndihma jonë që mund të jetë e vogël, të ja kthejmë edhe ne ndihmën të cilën ata na dhanë gjatë viteve më të vështira tona. Na përmendën të thotë kontingjenti i parë për pak çaste rreth orës 22 keni paralajmëruar se do të niset për Shqipëri dhe do të jenë edhe përfaqësuesit tuaj atje për t'i dërguar në vendin e duhur. Po na tash siç po e shihni, po i paketojmë gjanat ushqimore e veshmbathjet për të filluar kontingjentin e parë të ndihmave atje, po gjithashtu ne s'do ndalemi, nesër do të vazhdojmë me aktivitetin tonë përsëri, gjithashtu do edhe mënyrat e tjera të ndihmave, gjithashtu në strehem, në gjana ushqimore edhe tjera. Këto sepse kanë paralajmëruar edhe shumë qytetar për gjithë ata që kanë nevojë, kanë liruar shtëpitë e tyre për të pranuar familjarët. Ne jemi të selektu një persona të cilët kanë shpreh gatishmërinë e tyre. Besojmë që nesër do vazhdojmë aktivitetin edhe çka do të ketë nevojë për ndihmë, ne si qytetarë të Republikës, gjithashtu edhe si tifogrup do jemi në gatishmëri tërkohë. La mund të falenderoj shumë dhe uroj që ndoshta të mos flasin për gjërat e tilla, por të flasin për gjërat e mira. Mirë, po megjithatë edhe ky është një humanitet që po e shprehim edhe ne si qytetarë të Kosovës ndaj vëllezërve tanë në Shqipëri. Faleminderit edhe juve, mos na ndodh që në marr raste të tilla. Po, pra aksioni këtu në Ferizaj po vazhdon dhe shumë qytetarë po vazhdojnë të sjellin gjëra të ndryshme, të cilat do të jenë shumë të nevojshme, sidomos për qytetarët e Shqipërisë, të cilët sonte ndoshta natën do ta kalojnë në qiellin e hapur. Driton, falenderoj për të paraqitje të drejt për drejt nga Ferizaj, bashkë me tifozin atje në këtë mobilizim vullnetar, që është duke ndodhur në Ferizaj dhe në qytete tjera, por do duhet ndoshta të jetë organizuar kjo punë. Problemi është kështu. Për të shmangur, si me thënë, situatat e ndryshme. Është për ta përshkaktuar. Se vullnetarizmi nuk mund është me ndalë, është gjë shumë e mirë. Me çdo, kjo është përpjekje mirë, vullnetarizmi është. Do thotë në këtë rast është mirë dikush me qenë përcjellës i këtyre konvojeve që shkojnë për ndihmë nga Kosova. Por është domosdoshme, edhe ne po them, që të ketë një njësi pranuese nga Shqipëria. Do thotë pranimi i ndihmave duhet bëhet në formë institucionale. Edhe në formë institucionale të drejtohet drejt kompeve, drejt komuniteteve në nevojë.
atje ku dikush grumbulluar apo stadionin e Durrësit, njerëzit janë nën qiell. Ata kanë mas tepër nevojë këtë rast. Po sigurisht kanë nevojë edhe komunitetet e tjera që janë të plekur atje, meqense se neve nuk kemi shumë të dhona sakta, megjithatë dim se cilët janë faktorët kështë të komunitetit në një emergjencë. E kemi demografinë, gjeografin, infrastrukturën, po çka është marrë nësishme duhet të dim gjithmonë cilat janë forcat reaguese, të cilat do dolën ndim komunitetin në nevojë. A është tash qeveria, jo mekanizma shtetëror të mirë organizoni më mirë, ndoshta këtë vullnet shumë të madh të njerëzve në Kosovë përmes kryqit të organizatave. Do të thotë ko organizatave qeveritore, ajo që është organizata qeveritore dhe më mirë organizuar të neve në Kosovë dhe në bashkëpunim që kemi në asaj agencion emergjimit emergjent është kryqi Koç. Edhe gjithherë kryqi Koç është një organizatë humanitare, ka parimet e veta dhe vepron pas parimeve të veta shumë në mënyrë të rregullt edhe ligjore se si bëhet menaxhimi edhe këtyre resurseve, do të thonë ndihmave për qytetarët në nevojë, qofshin brenda vendit, qofshin jashtë vendit. Valdet? Po, mendoj, kjo teknikë ka munguar edhe mungon ende, profesionalizmi ekziston, mirë po nuk ekziston vullneti i pranimit të profesionalista në ndikim ose në vendimarrje. Kjo ka qenë neglizhente dhe pushijet edhe pastaj nuk është më dëshira e personave edhe stimulimi vetëm me mjete materiale e degradon një farforme edhe profesionalizmin. Pasi që profesionalizmi... Shiko, vullnetarizmin, mobilizim vullnetar nuk mund është me ndalë dhe është fatmirësisht që pëndohet, por tash aspekti institucional ndoshta do duhej ti kanalizoj me mirë këto ndihma në mënyrë që të njëjtat të shkojnë sa më shpejt, sa më të organizuara tek njerëzit të nevojë në Shqipëri. Unë nuk fola për vullnetarizmin për emergjent, po fola për profesionalizmin e planifikim, parandalim, përballim të situatave të tilla. Për shembull, pezona ndodh në çfarëdo lagje, nëse ndodh në mat ose ndodh në arbëri diçka, çfarëdo zjarr apo diçka, atë është shumë vështirë mi evaku njerëzit sepse ndërtesat janë shumë afër njëra tjetrës. Dhe rreziku permanent pastaj nga paniku mundet me shkaktu edhe më shumë dome, sepse jo nga rreziku. Do të ndërpres, besoj që regjia po përgatitet atje në një intervistë me ambasadorin tonë në Republikën e Shqipërisë, zotin Najt Hasani. Mi mbrëma, kolege Artiana, përsëri jemi në transmetim të drejt për drejt. Ju ndodheni përsëri në Durrës aty, apo? Tek njëri prej pallateve të rënuar atje. Po, Ridvan, mirë mbrëma, po jemi në Durrës në njërin nga hotelet që është rënuar, ku fatkeqësisht kanë qenë edhe 2 djemt kosovarë nga Gjiljani. Për detaje dhe informata e kemi ambasadorin këtu pranesh, i cili gjatë gjithë ditës ka qëndruar këtu. Zoti Hasani, faleminderit për kohën, a mund të na japësh detaje, a ka arritur të nxirret edhe trupi i dytë, apo çfarë ka të re? Jemi ndajmë shqetësimin me familjet e të viktimave nga Tërmeti. Është një tragjedi. Te hoteli tropikal tani është veç i rrafshuar. Ma herët është nxjerr Isë Abazi, 28 vjeçar. Tani është duke u nxjerrur Shemsedini, 33 vjeçar është, babi 4 fëmijëve. Tani veç i kanë mri dora i dukët edhe jem duke bërë përpjekje për me nxjerrë njësia emergjente. Bashkë edhe familjar janë të Shemsedinit edhe Tisës edhe presim njësia emergjente çdo moment ta nxjerrë trupin dhe ta përcjellim për morg dhe pasandaj me gjitha procedurët të përcjellim për Gjiljani. Zoti ambasador, sot edhe nga Kosova kanë ardhur ndihmat shumëta, sidomos FSK-ja, njësitë speciale të policisë Kosovës, a kanë ndihmuar në... Por ushtria Kosovës, policia Kosovës, kanë qenë dhe janë pjesë e ushtrisë shqiptare dhe policisë në vendet emergjente. Janë te stadioni, janë në pjesën e kryqit kuq, kanë qenë dhe këtu me sonda, me me njësitë e tyre, me gjitha mjetët që kanë në dispozicion që dalin ndihmë për me gjetë
dhe mi shpëtu jetë njerëzve. Tani në përpjekjet e fundit, a ka njerëz gjallë apo jo. Para orësh në të një pallat atje kanë nxjerrë një grua, tuja me vetdije, e lënduar, kanë nxjerrë edhe një vajzë 7 vjeçare, kanë nxjerrë edhe një nanën e saj po ashtu të vdekun. Janë të bërë përpjekje dhe atje jemi në kontakt drejt për drejt për këtujt dhe atje në përcjellet situatës. Po bëjmë përpjekje që gjitha ato që kena mundësi në koordinim me policinë, me ushtrinë dhe këtujt me institucionet. Prandaj jemi në vendngjarje të shohim gjitha mundësitë cilët janë për me shpëtu njerëz. Ta nxjerrim këtë shemzedinin dhe tani të vazhdojmë më tutje. Po, faleminderit ambasadorit Van, ke edhe ndonjë pyetje tjetër? Kam një pyetje për ambasadorin, a ka informata, a mund ndaj me neve informata se a ka ende kosovarë që mund të jenë qëlluar atje në Shqipëri në ndonjë nga zonat atje ku janë tashmë të rënuara ose të cilat janë të me këto pasojat që pishome në Tërmetit? Po, pa tjetër, zoti ambasador, kemi një pyetje nga studio, a keni ndonjë informacion se a ka edhe ndonjë shqiptar tjetër nga Kosova që është ndodhur në këto zona të rrezikuara apo ndodhet në rrezik? Në bazë danave që i kemi, nga Kosova nuk kemi tjerë, janë në Tuman, po jo nga Kosova, në për gjitha këto pjesë tjera, përveç këtu që kanë qenë të dy vllazarit që kanë qenë punëtor me pjesë të automjeteve që janë marrë dhe kanë tjetë këtu dhe kanë bo gjendje e varfër ekonomike e tyre dhe që unë kërkoj pikërisht përmes studios Radio Kosovës, Televisionit Kosovës të japin mundësinë që t'ju dalin ndihmë familjes, si ngushëllim, si solidaritet për humbjen e tafmës të tyre, domethënë prindërve të tyre. Në jetën e kohë, një solidaritet po ashtu për qytetarët e Durrësit, Shqipërisë, cilët sot janë qiellin e hapur për shkak ulëcitjeve të gjitha mureve, shumica absolute e kësaj pjese është e pabanueshme, po dhe pjesë e qytetit. Prandaj çdo ndihmë është e nevojshme për të dalë ndihmë që ata dikur neve na kanë dhënë një ndihmë kur kemi pas ne nevojën. Prandaj solidariteti na duhet sot. Po, zoti ambasador, kam edhe një pyetje të fundit, a dini numrin e personave të lënduar dhe atyre që janë të lënduar rënd? Neve na kanë njoftuar që lënduar kam shumë, ndërsa për viktima nuk është i saktë. Domthonë mundësia në rritje se ka ende, janë ekipet emergjente duke punuar për nxjerrjen nga rënojat, prandaj nuk e dim sakt numrin sa do të jetë, po mbi 15 tutje është numri. Prandaj i viktimave. Lënduar sigurisht do të ketë 100 e më tepër. Faleminderit shumë zoti ambasador për kohën. Atëherë Ridvan, kaq nga ne nga kjo lidhje direkte. E falenderoj edhe ambasadorin për kohën. Në këto rrethona padyshim kritike për Shqipërinë që është duke kaluar, do doja të afrohesh edhe më afër me kamerë tek njësitë e emergjencës aty për të parë dhe punët që po bëjnë nëse është e mundur me shumë afër mbrapa. Po, Ridvan, ne do të Ridvan, ne do të tentojmë, me gjithat është e pamundur të kalohet pashë që ekipet emergjente janë duke punuar për nxjerrjen e trupit, por ne do të provojmë të ofrohemi deri dikun për të parë nëse mund të vreni diçka. Kush është nga familjari prej viktimave, nëse me të mund të ndajmë këtë moment të rënd piklimi, këtë moment të rënd të dhimbjes? Ridvan, ende është e vështirë t'i gjejë familjarët për shkak që janë duke pritur për të nxjerrë trupin e familjarit të tyre, por në rast se ne do t'a kemi këtë mundësi, ne patjetër që do të provojmë t'a marrim një intervistë. Faleminderit shumë Artjan. Provon ndërkohë, po them, janë momente të rënda pa diskutim në veçanti për familjen, ajo që ka humbur 2 bitë e tyre në këtë fatkeqësi natyrore, por do të donim të ndanim dhe këtë moment piklimi me publikun kosovar në këtë mision të drejt për drejt. Artjana, më ndëgjon? Po, Ridvan, po të ndëgjoj.
Po ne e kemi të pamundur të kalojmë në pjesën ku po janë ekipet emergjente dhe familjarët njerë për njerë derisa trupi të nxirret nga aty. Faleminderit shumë. Do doja që posa ta arrin kontaktin me ndonjërin nga familjarët, do donim që këto momente po thëmë piklimi t'i ndaj me publikun në ata pak minuta nëse kanë gatishmëri për të biseduar me ne drejt për drejt këtu në emision. Faleminderit shumë. Artjan, rilidhemi nëse do ta kemi këtë mundësi, po. Është një ngjarje e rëndë, psikolog, edhe për familjen tash, është ka humur 2 djemë dhe asaj familje, si që tha dhe ambasadorit, që falenderojmë për kohën që gjetit jetë me ne sonte drejt për drejt, ka nevojë për mbështetje dhe solidarizim me një farë mënyre. Pa tjetër, si që dhe thash edhe ma herët, në aspektin psikologjik, kjo një jetë sikur fazë e krizës, e cila kërkon menaxhim emergjent, që do thotë edhe prania e ekspertëve të psikologjisë, ekspertëve që mirën do me thonë me një situatë të tillë është e domosdoshme, anipse është pak larg mendsh, do me thonë ku njerëz janë të kalkulu me nxjerr njerëz prej rënojave të tjera, megjithatë intervenimi... Sa po flasme, viktima dytë është duke u nxjerr nga ekipet emergjente. Mendoj që qysh në këtë fazë është shumë i rëndësishëm, do me thonë që të ketë një lloj pranie të profesionistëve të fushave të ndryshme, ty përfshi dhe ata të fushës të shëndetit mendor, që parazgjithasht ndihmojnë që mos krijohet një lloj gjendje panikut, e cila jo vështirë është mu kriju në situata të tilla. Pastaj do me thonë përmes menaxhimit gjendjes që ekspertë do me thonë të shëndetit mendor të mirën në mënyrë të drejt për drejt me personat që në prekur, mas shumti do me thonë prej kësaj situate, për shkak se dihet nga rastet e tjera, kur ka pas fatkeqësi të tilla, është shumë e ngjashme që me pas njerëz që të përjetojnë do me thonë nivel shumë traumatik në situatë të tillë. Ambasadore përsëriti nevojën për solidarizim, nevojën për të rritur fluksi ndihma për njerëz të nevojë, sepse ende ndodhet Shqipëria në një situatë, nëse mund ta them gjysmë kaotike, institucionet relevante të shtetit, ushtria, mekanizma tjerë gjegjes shtetëror janë duke identifikuar me saksi nga ora në orë dëmet dhe pasojat të njerëz që shkaktoi tërmeti. Në thonë, situata nuk është tërësisht e përfunduar. Prapë do me thonë një aspekt tjetër që është shumë i vështirë, shumë i komplikuar, është që na po ballafaqohemi në këtë rast me një rrezik që është shumë vështirë i parashikueshëm, është shumë vështirë ballafaqimi me të, do me thonë edhe kjo e bën situatën shumë më të vështirë në shumë aspekte. Mirë po kujtoj që niveli solidaritetit, niveli do me thonë i mobilizimit të gjithanshëm të njerëzve, andej kufirit edhe këtej kufirit, nuk ka qenë e vështirë sot me po njerëz në Prishtinë që gjithë kanë qenë në një gjendje të shokuar, gjithandej do me thonë për shkak të bashkëndjesisë së madhe që e kemi me pjesën tjetër të popullatës së andej kufirit, kjo mendoj që ndihmon shumë, por nuk është mjaftueshëm. Do me thonë mendoj që në situata të tilla është goxha domosdoshme që të kemi edhe ndërhyrje profesionale për të menaxhuar dëmet psikologjike, për shkak se shumica e dëmeve që dalin nga fatkeqësitë të tilla, si në aspektin e infrastrukturës, ty përjashtu do me thonë humbjet e jetrave, ato që janë dëme permanente, gjitha rastet tjera, dëmtimet e infrastrukturës e të tjera, janë dëmet cilat menaxhohen. Mirë, po dëmet psikologjike mund me qenë do me thonë me pasje gjatësi me vitet të tëra. Edhe fatkeqësisht, nëse nuk kemi një menaxhim të menjëhershëm në aspektin psikologjik, me këta të mbjetuar do me thonë të këtyre situatave, atëherë të lashët fillojnë me u shfaq do me thonë ma vonë, tek mas disa jave ose mas imediat kjo që po, thënë. do me thonë duhet bëhet një lloj intervenimi i krizës. Unë nuk kam dyshim që institucionet relevante në Shqipëri janë të pajisur me kuadro profesionistësh të shëndetit mendor, patjetër që mund ndihmojmë edhe neve nga kjo pjesa tjetër e kufirit. Mirë po mendoj që tash për tash, posa të kemi informacione më të qarta se si do të vijojmë atutje nga ora në orë, seizmologjike, mendoj që ajo struktura informacioneve të plota me cilën duhet merrem. Mbi gjendjen atje, drejtor. Ato thash që ata faktorët kësh dokumentetet tani realisht po kompletojmë informacionin më të plot, po kompletojmë nga dole, sa kemi të lënduar, cilat janë domet patriole, cilat janë Mbi 600 janë të lënduar. Kështu me radhë, do të thotë si funksionon emergjenca. Tham se
menaxhimi i emergjencave është disiplinë multidisciplinare, nuk është një disciplinë, për që marrin shumë pjesë shumë aktorë. Një ndër ta do të thonë është edhe aspekti i mjekësisë. Neve në Republikën e Kosovës kemi trajnuar edhe ta njerëz. Kemi të bërë ushtime të përbashkëta. Jo vetëm me mjekësinë, por kemi përfshirë edhe kryqin e Koç, edhe policinë, edhe trupat mbrojtëse të Kosovës atëherë, po edhe FSK-n. Tani bëjmë ushtime të përbashkëta edhe për këto çështje. Niveli menaxhues, unë shpresoj se është nivelin e duhur për me menaxhuar cilën do situatë qoftë në Republikën e Kosovës, pa më parasysh domethënë kohës, vendit, kompleksitetit, gjerësisë dhe kështu me radhë. Megjithatë, kapacitetet nuk janë të mjaftueshme. Edhe këto raste dhe Republika e Shqipërisë nuk ka kapacitetet të mjaftueshme, nuk ka asnjë vend, por do shohët vend edhe më i fortë në botë. Është mirë që të shfrytëzohen këto kapacitete, se në vërtet janë trauma psikologjike, që janë shumë normale, janë emocionale, janë afatgjata, nuk bëhet rikuperimi i shpejtë i tyre. Megjithatë, do të thotë ndihma imediate në vendin e ngjarjes të personat të cilët janë të pastrejtë, të personat të cilët kanë humbur më të dashurit e tyre ose të lënduarit, është mos e nevojshme që të ketë edhe ofrim të ndihmës mjekësore për kurimin e tyre edhe zhvillimin e nevojave me anë të metodave. E domosdoshme kjo situatë. Është domosdoshme. Është po them, e domosdoshme imediate i shkon mirë që të shkojnë shumë personel, edhe nga aspekti i mjekësisë, sikur që kanë forcat reaguese nga Kosova. Tha disa herë se shteti, në vërtet shteti ka bërë diçka, domethënë në menaxhimin e kësaj situate, edhe në menaxhimin e ndihmave, edhe në ndërgimin e forcave. Unë jam shumë i bindur se këto kontingjente do thotë janë të menaxhuara nga organet kompetente, domethënë me hierarki, sigurisht njësitë e policore, domethënë janë në ngjarjes deri në kufe atje, në kufe i pranon dikush, nuk e di si. Ekipi ynë bëri përpjekje të kontaktoj dhe të intervistoj, por të njëjtit janë të shpërndam në zona të ndryshme siç u informova dhe nuk ka arritur të... Janë në rastet disa protokolle që vlen për menaxhimin e emergjencave, do thotë do të jetë një zëdhënës ose në sektor e informimit. Zakonisht ai sektori i informimit flet në emër të neve quhen komandantit të incidentit. Do thotë ai e ka atë autoritet. Jo çdo kush jep intervista pa baza. Ta quaj ashtu, do thotë informacionin si duhet mirë duhet jetë, do thonë mirë konfirmuar, mirë vërtetuar, pastaj të plasohet në opinion. Jemi në fund thuajse të këtij emisioni. Do doja edhe një herë të rikthehemi kësaj situate të fatkeqësisë dhe zona si shtat të studiuara që janë të ekspozuara ndaj shqetësimeve sismike edhe këtu në Kosovë. Para se të hyjmë në këtë çështje, unë konsideroj që institucionet e Republikës së Kosovës për më ardhë drejtën e vendimarrje drejt, e sigurt, duhet patjetër çështën teknike ta forcojnë në aspektin e përgatitjes së njerëzve. Sepse kjo është tetë rëndësishme në njerëz adekuat të cilët janë të specializuar. Sa unë kam informacione të duara, nuk është kushtuar mjaft institucionet që merren sidomos në geoshkenca. Nuk është fjala vetëm për fatkeqësitë natyrore në kuptimin e tërmeteve. Janë fatkeqësitë natyrore nga vërshimet, nga era, nga shembja tokë, rrëshitja, gjitha këto janë. Do të thotë e kam fjalën në një kompleks i tërë i caktuar i cili duhet të jetë i përgatitur mirë për më ardhë drejt të vendimarrja drejt e sigurt e politikë bërgjëve. Kjo sa... Në është mesazh edhe për legislaturën e re, që të vendosë për Ministrinë e Arsimit, mosa inkurajuese që të arrisim këtë kuadër që... Sepse... Kështë lajmi keq me i pas vetëm dë njerëz Kosova... Sektori sismik është krijuar në vitin 2009. Nuk është krijuar më herët. Prej 2009 që në funksionin të rënë. Shërbimi gjeologjik është krijuar në vitin 2012. Tek vojë është krijuar. E kam fjallën, para me ndani shërbime gjeologjike të institucioneve tjera ndërkombëtare janë ka 100 vjetë të krijuara. Shërbimi gjeologjik i Kroacisë është i krijuar në vitin 1905. Rajonet e tjera të kanë edhe më herët. Edhe më herët. Prandaj këtë e bazojnë këtë fjalë, jo vetëm për shërbimin gjeologjik, por edhe tek agjencioni i emergjencës, edhe agjencione tjera ose institucione tjera që merren direkt me prodhimin e dhonës, se dhona duhet të jetë shumë e sigurt. Shumë e sigurt për të hartuar planet më të tjeshme, shumë të sigurta edhe vendimore të sigurta.
Pikrisht. Ky është mesazhi më i rëndësishëm që del ndoshta nga nevojat strategjike që i ka Kosova dhe sektori. Afatgjatë. Vëldet? Ngritja e kapaciteteve është thelbësore, edhe profesionalizmi mu përkra sa ma shumë, ku jashtë është për shembull ndohen fonde për edukim, ndohen fonde për përgatitje, për shembull në sistemin edukativ në shkollë nxënësat edhe fëmijët do të mësu mu përgatit për situata të tilla, jo me zonë edhe ata befas, për me ndihmën e parë çdo sen duhet në sistem edukativ arsimor të futet kjo. Duhet përgatitja, i thojnë shpesh, ndoshta psikologu korrigjon, mirë po e frika nga ardhmja. Ajo është mas shumë të që ndikon në psikologjinë. Për shembull, shumica prej tyre përpos që kanë humbë vetë, kanë humbë pasuninë, kanë humbë të ardhmen, edhe si do të shkoj më këmbin, po. Ajo do të jetë ndihma më e madhe për ta, kur ta arrijë me këmbin, edhe të jepet shpresa për pasardhësit e vet. Sepse kjo ndihma ad hoc është momentale, ndoshta edhe mund të harrohet, mirë po ajo afatgjatë, për shembull që e ki në Amerikë apo në dovene të zhvillume, ata e ke po edhe psikologjisht e presin, nuk mërzitën se e din që fort se do të intervenon emergjenca, shteti dhe do t'ja kthej gjendjen e mëparshme. Jemi në fund të këtij debati. Ajo që neve shumë gjithmonë vendësimi komunitetit që thotë valone, do thotë edukimi, informimi, shumë shka tjetër. Nuk kemi bërë, s'kemi bërë mjaftueshëm për komunitetin kretë për me videsua, për me edukua, me trajnua shumë shka tjetër. Por kërkohet, kësha thonë, nga stafi politik, nga politikë bërësit. Çka mund të mësojmë nga tragjedit? Nga tragjedit... Cila tragjedit na jep një leksion? Na jep një leksion. Do të thotë, qeveria duhet investuar më tepër në sektorin e sigurisë publike, kësha thonë këtë rast. Po shohim që mungojnë kapacitetet. Gjithmonë duhet me ngritur kapacitetet. Qeveria ka sigurisht që ka prioritetet e veta, po sektori i sigurisë është elementi këç i mirëqenies së popullit në një vend. Edhe jeta pa siguri s'ka kuptim në farforme. Edhe qeveria do të thotë ka prioritetet e veta, por sektori i emergjencave është njëri prej sektorëve këç i cili kujdeset për mirëqenien e njerëzve, të objekteve, pronës e kështu me radhë. Ne jemi dëshmitar të një vendimmarrje të shpejtë shtetërore të presidentit i cili shpalli ditën e nesërme ditëzie kombëtare. Jemi dëshmitar të një lajmi që prodhoi qeveria me atë kapacitet financiar. Jemi në situatën qeveria në Doreqe, 500.000 euro, kemi trupat e FSK-s atje të policisë speciale, kemi një mobilizim të jashtë zjarfiksat. Anëtarët e drejtues të Agjencisë Menaxhimit Emergjent, se ekipi është mirë formuar, ka strukturën e vet, dihet kush menaxhon, kush informon, ndodhet atje. Domethënë gjitha ato kapacitete që ka shteti me ekipet mjekësore, do të thotë, edhe është thënë se mund të rritet edhe me shumë ky numër nëse nevojat janë më të mëdha të vëllezërve tanë atje në Shqipëri. Shohim një prezencë të jashtëzakonshme të mobilitetit solidar që kanë kosovarët për t'i ndihmuar vëllezërit atje në Shqipëri, njerëzit që janë në nevojë sot i pam dhe në transmetim drejt për drejt janë në qiell të hapur dhe në nevoja të jashtëzakonshme që të akomodohen në tenda, në ambiente të ndryshme ku ndoshta edhe temperaturat këto ditë nga nesër e tutje, siç thash, do të përkeçësohen. Me lejoni ta lexoj dhe për fund një tweet që ka bë kryeministri i Shqipërisë, një postim kryeministri i Shqipërisë në Facebook, shkruan dimri nuk kalohet dot as në qiell të hapur, as në tenda. Prandaj, qeveria do të nënshkruajë një marrëveshje me strukturat hoteliere të Durrësit, Kavajës dhe edhe të Vlorës, po të jetë nevoja që të gjitha familjet e mbetura paqati të strehohen në kushte optimale, të shërbehen në kushte optimale, të kalojnë edhe festat e fundvitit në kushte optimale bashkë me fëmijët e tyre, ndërsa këta të fundit jo vetëm të mos jenë detyruar të braktisin shkollën as i ditë, po edhe të mësojnë në kushte optimale. Shqipëria Solidare ka shkruar kryeministri Rama para disa orësh në rrjetin social të tij Facebook apo Twitter e tjera duke
dhënë kurajo, mbështetje të gjithë atyre njerëzve që sot janë në nevojë, dhe duke shprehur dhe konsideratat për ndihmën që po japin kosovarët, shtete tjera mike të Shqipërisë në këto orë kritike që po kalon Shqipëria. Faleminderit shumë për prezencën, për kontributin tuaj profesional në këtë temë të pasakon. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, faleminderit shumë dhe juve që na ndoqët natën e mirë.